Për shëndetit e gjithve, sot do të marim leksionin me numër 5, ku do të flasim për kodet binare dhe klasifikimin e tyre. Do të qykojmë një panoram të plot të kodeve dhe më pas do të qykojmë dhe konvertimet të midis tyre. Për para se të kalujmë të leksionin sotëm, li le të këtojmë pak që morëm në leksionin e kaluar, ku folëm për uh, veprimet me numëret me shenjë, folëm për veprimet me modulle shenjë, veprimet me komplement parë, me komplement dytë, uh, pam kur kemi overflow, kur kemi underflow, hm, pam kur ë uh, standardin i e 754 me 32 bit dhe me 64 bit format dhe uh, pam uh, dhe, dhe disa veprime në midis uh, uh, formatit i e 754 Uh, sot do të marim kodet binare ha? dhe klasifikimin e tyre çfarë është një kod binar? Një kod binar është një kod kompjuterik i cili përdor sistemin ë binar. Pra, ke nëse më përpara ne ë nëse do të marr një shembull, pra një numër me bazë 10 e konvertonim në bazë 2 dhe shikonim pra një paraqitje binare të atij numri me bazë 10. Sot do të bëjmë një të njëjtën gjë, ëh, tek do të shikojmë pra paraqitjen e një numri me bazë 10, por jo vetëm, ëh, dhe të një gër, karakteri apo në përmjet kodeve alfanumerike, por po për flasë për e, një numër me bazë 10. Pra, nëse ne morë para me metodën e pjestimit, arinim pra nga baza 10 të shkonim në bazë 2, pra të shikon një paracitje binare të ati numëri, sot do të bëjmë të një të një, do të shikon një paracitje binare të një numër me bazë 10, i cili quët kod binar, por është një paracitje tjetër, e ndryshme nga ajo që kemi parë, tek unsigned tek paraqitja nga baza 10 në konvertimi pra nga baza 10 në bazë 2, tashmë ne prap konvertojmë pra nga baza 10, kalojmë në bazë 2, por ky është një tjetër numër binar që quhet kod binar. Dakor? Pra kjo është ideja e këtij. Kemë një tjetër paraqitje, një lloj tjetër paraqitje të numrave binar. Dhe thamë që një kod binar, çfarë është, është një kod kompjuterik i cili si kuptohet lehtësisht nga kompjuteri dhe e, i cili përdor, atë që nësa po tham, përdor e, sistemin binar. Dakor, pra të dhënat, do të e, e, kur paracitin, paracitin si një kod, a? në përmjet një kod i binar, i cili sigurisht që farë do të përdori, do të përdori vlerat 0 dhe 1, ja. Kemi dy grupimet më dhatë kodeve binare, kemi kode numerike dhe kode alfanumerike. Kodet numerike përdoren janë kodet cilat paraqesin a, në një kod binar shifrat nga 0 në 9, kurse kurse kodet alfanumerike janë sepse nuk është e mjaftueshme që informacioni të paraqitet vetëm nga nga numra 0 në 9, kur ne dimë që tas tjera ka dhe mjaft simbole, ëh, ka dhe mjaft gjëra tjera. Pra gjithçka për për të paraqitur pjesën tjetër, ëh, ose pjesën tjetër pra në tas tjera përdoren kodet alfanumerike ku janë gërmat e mëdha, gërmat e vogla, simbole e ndryshme në tas tjera e tjera. Ëh, po të shikojmë e kemi paraqitjen se qëfar do të shikojmë sotë. Sotë do të shikojmë pra dy grupimet që janë kodet numerike dhe kodet alfanumerike, që uh, ne në gjuhën që vitin tjetër do të shikojmë uh, që uh, aski kod, uh, që në të flasim sotë, por nga ana praktike do të shikojmë uh, kur të marim uh, lëndën teknikat e gjuhë të programimit. Gjithashtu do të shikojmë dhe uh, kodet numerike që janë në kodet të peshuar, që do me thënë kodet peshuar, do me thënë kodet, të të ku uh, zdo bit i kodit, ka një peshë të caktuar, pra çdo bit i paraqitjes binare, dakor do të ketë një peshë të caktuar. Kemi edhe kodet e papeshuara, kodet jo të peshuara që do të thotë ku këto ku kodi del, po del në një formë tjetër, pra jo ku çdo bit ka një pesh të caktuar. Dakor, ku kemi kodet XS3 dhe gray code. Gjithashtu do të shikojmë edhe kodet reflektive dhe self complementing, që do të thonë kodet, tani nga këto që ne kemi parë të peshuar jo peshuar, ka disa kodi që kanë dhe disa karakteristika tjera, si që shkodi me të 3, dhe akor gjithashtu dhe kodet të, të tjera, cire të shikojmë që përveç se janë të peshuar, pra mund të kënë një karakteristika ose një veti tjetër. Gjithashtu, do të shikojmë kodet të sekuenciale, pra kur një kod quhet e sekuencial, dhe këtu kemi kodin 8421 dhe kodin për prap me 3, Gjithashtu do të shikojmë dhe, dhe kodet e identifikimit të gabimeve dhe e, jo vedim që i identifikojmë, por dhe i korektojmë ato, në përmjet kodit në përmjet amin kod, ne mund edhe ta identifikojmë, edhe ta korektojmë, po të shikojmë të kodet e peshuara, që ne thamë ku futen kodet bcd, pra bërësia e kodet bcd që janë në pikërisht kodet 8421, 2421, 521 e tjera, kemi rreth 17 kode pozitive, ha, tek bcd bcd që du me thënë binary kodit decimala, ku uh, gjithdo shifër nga 0 të kënanta, ne uh, e paraqesim në përmjet 4 biteve. Në përmjet 4 biteve, ku gjithdo bit ka një peshtë të caktuara, në kodin në 8421, që i përket bashkësis BCD, uh, të këtë biti parë ka peshen një, biti dytë ka peshen 2 e më rrallë. Pra. Kurse tek kodi BCD3321, biti parë do të këtë peshen 1, i dytë i dy, i tretë i tre, i katër i tre. Pra, këtu kemi një nga trim të vogël, sepse për të konvertuar për shembull një numër dhjetor, ka shumë student që bëjnë mendojnë që BCD-ja është vetëm 1. Pra edhe kur themi që e konvertojmë nga për shembull zëm nga baza 10 ose nga baza 10 në në BCD, atëherë nuk mund të vendosim thjesht BCD, sepse BCD-ja e shikojmë se sa shumë variante ka pra BCD-ja, ka një bashkësi të më dha kodesh brënda, pra ne duhet të përsektojmë që fara dojë bëtës dhe duhet të konvertuar. Në që se do të konvertojmë në 8421, ka pesha tjera. Në që se do të konvertojmë në 2421, shikëm që ka pesha të tjera, pra shdo bit ka pesht tjetër. Dhe kërë, pra, duhet të kuptojmë që bëtësit doja, ka kode, ka një bashkësi kode shë brënda, cilat janë pozitive, të peshuar, ose mund të janë dhe negative, të peshuara. Çfarë do të thon pozitive të peshuara? Do të thon kur kodet e, uh, kur peshat e, kod, e, e numrave binar në kod janë pozitive hmm? po të, të gjitha. Hm, po shikojmë këtu kemi të gjitha pozitive, ha. Eh? Kurse kur, kur kodet peshuara negative janë që në, uh, tek peshat e këtyre biteve tek ë uh, uh, një kod binar kemi dhe peshat negative, eh? siç është këtu. Për shembull 6 4 2 minus 3, ha. Eh? Pra biti i par ka peshën -3 edhe këtu biti i parë ka peshën minus 1, këtu edhe biti i parë ka minus 1, biti i dytë ka minus 2. Atër e kalujmë i shikojmë këto hapa sapi, pra bëtës e doja, pra qëtë numrat nga 0 në 9, pra nga 0 në 9 dhe ne e dim që një numër me 4 bit mund të shkoj, vrera maksimale e ti mund të shkoj dhej në në qfarë, në 15, pra nga 0 dhej në 15, që do të thotë, redhë 16 vlera, por në bëtës e nuk mund të paracjesim më shumë se sa 9, pra nëse ne do të nadali një numër që i cili me 4 bit do të japi 10, ai nuk mund të paraqitet në BCD, ose 11, ose 12, ose 13, ose 14, ose 15. Pra nga 0 në 9, pra vetëm 10 numra, ë, ne uh, mund të paraqesim uh, si uh, uh, një pare, mund të paraqesim pra në, me 4 bit ë në BCD. Dakor? Po të shikojmë, kemi gjith, kemi pra tham kodet e peshuara i ndajmë në kodet pozitive dhe kodet negative. Uh, kodet pozitive BCD të peshuar janë gjithsej rreth 17, ëh, eh, pra 17 ditë dhe nuk i kemi marrë gjë sigurisht por disa hapë për, ha, për të parë. Dhe kodet negative ëh eh, janë kodet eh, të cilat ne do të shikojmë këtu pra ku pesha e tyre ka një numër negativ. Për shembull këtu kemi eh, tre kode eh, të peshuar pozitiv BCD dhe dy kode të peshuar negativ eh, eh, po prap BCD, dakor? që do të thotë ja ku i kemi pra peshat e tyre janë negative. Ëh shikojmë që zero ja pra në 7421 do të paraqitet me 40, pra dhe për shembull shtata në uh, 7421 do të paraqitet në këtë formë, 1000. Kurse në 5421 shtata do të paraqitet 1010. Të gjitha këto janë kode btd, binary kodit decimal, në futën në bashkësin e tyre. Dhe po të shikojmë që të gjithë të kode janë kode pra të peshuar. dakor, Kodet të peshuar. Pra çdo bit i kodit, ë, i paraqitjes binare, që quhet kod binar, pra një tjetër lloj paraqitje, ë, ja, për të paraqit një numër me bazë 10, duke përdor vlerat nga 0 në 9, dhe, sepse ne do ta shikojmë tek slajdi tjetër. Pra në rast se ne do të kemi, ja ku i kemi, ë, ja, pikërisht këtë që ne ne sapo tham, pra vlerat BCD do të grupohen nga 0 në 9, në një grupim prej 4 bitësh. Pra nëse ne do të themi për shkak të do të kemi shumë kërkesa në në provim apo në teza, ku për shkakun do të kërkohet nëse numri që e, del është BCD, pra kur është BCD thuhet që është BCD, sepse ka raste uh, që uh, numri që del pra mund të jetë më i madh se nënta, që do të thotë ato katër bite mund të jenë më të mëdha, më, dha, më për shumë nëse do të kemi katër nisha, ky numër nuk mund të paraqitet në një kod uh, të peshuar në bashkësinë BCD. Ja ku i kemi pikërisht, nëse ne do të kemi një numër në 154, hm? Pra, numri 154 i cili përbëhet nga 3 vlera, 1 5 4, i gjithë kjo është një numër dhjetor. Dakor, atëherë ne si ta uh, konvertojmë këtë në një kod binar, duke marr për bitin e parë, ne në, shikojmë nëse do ta konvertojmë në kodin 8421 të BCD-s. Pra, kodin 1 nga kodet e BCD-s, 8421 i cili ka tabelën e tij. Dhe do të shikojmë sa është njëshi tek 842 njëshi uh, është 0001. Uh, Atëherë do të vendosim uh, 001, pra tek biti i parë dhe tek biti i dytë do të pesa, sa është pesa me 8421? Pesa është 0101, pra në vazhdimsi do të vendosim edhe katër bitë të tjera dhe tek katra do të shikojmë që sa është katra do është 0100 dhe do të vendosim Pra, pra kodi binari i numrit 154 do të jetë me 12 bit dhe do të jetë me bitet që ne sa po tham. Vlerat do të jenë nga 0 deri në 9, ëh, në çat del mbas nëntës, është një numër jo i sakt në BCD gjithmonë. Pra, ja po të shikojmë këtu pra deri në nëse ne do të, atë që sa po tham, nëse një bit, një numër binar, themi që për shemb me 4 bite, më parë ne vlera maksimale që kishim ishte 15, atë, Pra, nga 0 deri në 15. Nërko që në PCD në mund të shkojmë dhe i tek nata. Kalujmë tek slajdi tjetër. Aplikimi i BCD-së në ingjineria, avantajët dhe dizavantajët e BCD-së. Sigurisht përdorimi kërësorë është në pajisët digitale, elektronike, në orat elektronike, në gjithë shka që ka të bëjmë e agojkemi. Pra këtu çdo numër është i paraqitur në BCD sipas një dekoderi me 7 segmente, ëh. Pra që do të, të shikojmë, ja ku i kemi ëh, çdo numër është i paraqitur me 7 viza, nëse mund ta themi kështu. Nëpërmjet një kodi BCD ne fare thjesht mund ta përcaktojmë këtë, ëh. Ja ku i kemi edhe këtu paraqitja në display e një numri me e një numri uh, digital elektronik 9, pra ku ka dalë, ja ku i kemi 1001 10 që në kodin BCD 8421 a do të jetë numri 9. Gjithashtu për të paraqitë pjesën pas presjes të një numri me me presje është shumë e rëndësishme pra është më mirë të përdorim një është më eficiente të përdorim BCD sepse i jep një vlerë të fikse numrit, ë. Kurse për shkakun në rast do të shikojmë numrin 0.4 me bazë 10, paraqitja e tij në numër binare do të ishte e tillë. Pra po të shikojmë tabelën, na do ta shumëzonim pra. 0.4 ta shumëzonim me bazën ku duam të shkruajmë, me 2 dhe do t'ilte 0,8, më pas do t'mishim, do t'merim pjesën fraksionare të tetës, 0,8 her 2, do t'ilte 1,6, më pas 0,6 do t'shumëzoj me 2, po prap do t'ilte 1,2, dhe do t'shikonim që nëse do t'bënim 0,2 her 2, do t'ilte 0,4, dhe në qëse do t'bënim edhe njerë 0,4 her 2, do t'ilte prap 0,8, prap do t'kishte 0,8 një përsëritje të numrit, ë, që do të thotë numri do të ishte vazhdimisht ë duke u përsëritur dhe nuk do dhe, po ta shikojmë do të vendosnim në 0. pik, sepse këtu tani është nga lart poshtë përgjigja, do të vendosnim 3 1 0, ë, më pas po prap 3 1 0 dhe kështu do të vazhdonte numri i cili sigurisht nuk do të ishte një numër plotësisht i saktë, por a do të ishte kjo ë përgjigja ë e saktë që ky numër 0.4 do të ishte do të ishte në këtë paraqitje binare, sigurisht që jo, ëh, se gjithmonë do të kishte lëvizje të vogla, ëh, por imagjinoni pak nëse ne do të jemi në sistemin bankar, ëh, ku sigurisht përgjigja ëh e e llogarive apo ëh, e diçka e tjetër duhet të jetë e saktë, dakor? Pra nuk mund të ketë lëvizje të vogla. Atëherë, pikërisht për të Pra në themi që BCD-ja 0,4 e para 0,4 fix. Pra nuk ka asë një levizje, sepse ne dim që 4 që është pas presis, pra të akord, para në BCD në formën 0,1,0,0. Në qëfar BCD-ja në 8,4,2,1. Pra ne e dim, pra këtu e kemi fix, pra që numri 0,4 do të para në këtë formë. Pra 4-a është 0,1,0, kurse nga baza 10 në baza 2, Uh, 04 nuk do të ishte asnjëherë e sakt 04 fikse, ëh, uh, sepse gjithmonë do, kishte, uh, do të kishte ëh do të vazhdonte pra numri, ëh, uh, siç thamë këtu, nuk do të kishte një ndalesë. Dakor? Prandaj themi që BTD-ja në këtë rast është shumë e sigurt, pra është një paraqitje e saktë e numrave me presi. Gjithashtu kemi avantazhet dhe dizavantazhet. Avantazhet uh, e kodeve të peshuar BCD Uh, janë e para njerë, sepse janë shumë të njashëm me sistemi djetor dhe kor? pra ne uh, nuk na duhet vetëm të uh, mbajmë mend paraqitjen binare të tyre pra nga 0 në 9. Pse themi na duhet mbajmë mend sepse ne thamë që nuk është vetëm 8421-shi, ëh, që është pak a shumë e gjë si binari i pastër edhe ne mbajmë mend, ne pam uh, disa kode të tjera BCD, të cilat sigurisht që duhen mbajtur mend sipas peshave, nëse ne duam që të përdorim atë. Gjithashtu, uh, atë që sapo tham tek aplikimi i BCD-së në inxhinieri, që tham që jep një vlerë uh, të saktë uh, pjesës fraksionare të një numri me presi. Dizavantajt dhe bëtës, mbredja dhe zbritja kar regullat të ndryshme, që ne do të shikojmë pak më vonë në slajtet e tjera. Gjithashtu, nëse ne do të themi që një numër e, djetor, e, për shumë 22, atë që thamë në fidim, 22 me bas 10, për paracit, në, si që kemi marrë në leksionën e parë, pra nga 10 në bas 2, do të paracitej, për shumë nga kërë kemi tabelin, Do të pareqite me 5 bite, 22 shi po të përdonim tabelen dhe metodën e pjestimit, do të bëni 22 pjestim për 2, e me radha, sa do të dilte 11 mbetja 0, pastaj 11 pjestim për 2, 5 mbetja 1, e me radha. Pra, do të shikonjë që do të, të dilte numri 1, 0, 1, 1 0, nga e majta, me bazë 2. Kurse me bcd, këj numër, me bcd në 8, 4, 2, 1, ky numër do dilte do të paraqitet e par, 0010 për dyshën e parë dhe 0010 për dyshën e dytë. Pra do të paraqitet me 8 bite. Pra nëse në BCD, nëse 22-shi në binar do të paraqitet me 5 bite, në BCD do të paraqitej me a, 8 bite, çka tregon që një BCD si duhet një numër më i madh bitesh për të paraqitë një numër me bazë 10. Kjo nuk është shumë pozitive. Pra është një dezavantazh. Po shikojmë dhe numrin 128 do të shikojmë që kemi gjithsej me në një në një paracitjen me me, me binart pastor nga leksioni i parë e kemi uh, gjithsej me një sh 00 pra me gjithsej me 8 bit ë eh. kurse po të shikojmë këtu çdo bit këtu do ta kemi me 12 bite sepse çdo shifër e numrit 128 do të ndahet në 4 bit ë eh. një sh në 8421 gjithmonë ë eh do dali 001, është njështë i parë, dyshi pas të e është 0010, që është dyshi, dhe teta që është njështë 000. Dakor? Pra, shikojmë për po prapë që për të paracit një numër me bazë 10, në BCD, në BCD, në... Po, në BCD, në një nga numërat e, e, e bashkësisë BCD, në këtë rrasë është 8421, për mund të po ishte edhe një numër tjetër që me peshat të, ndrysh, me peshat të tjera. Atërë do të temi që nuk është eficient. Pra, po të shikojmë, paracitja në binar të pastra nga në leksionet e para, i është më eficiente se sa kjo që ne po bëjmë tani. Ama ku ishte eficiente BCD-ja tek pjesa fraksionare, nëse ne duam të japim një paraqitje të saktë të pjesës fraksionare. Kemi dhe konvertimin nga decimal në BCD dhe nga BCD në decimal. Këtë që sa po thamë, nëse ne po për, ne po marrim si shumë gjithmonë në kodin 8421 të BCD-s, po ne thamë që aty ka edhe kode tjera, të cilat janë kode të peshuar pozitiv, mund të janë jenë kode të peshuar negative, do të shikojmë pak më vonë sepse këto kode kanë dhe karakteristika tjera. Në shikojmë rastin e parë, pra nëse konvertimi nga një numër në bazë 10 në në 8421. Tani shikojmë që kemi përcaktuar, pra këtu unë e përmenda edhe pak më përpara. Ktu ne nuk mund ta vendosim konvertimin nga baza 10 në BCD, se BCD çfarë do të thonë BCD? BCD cila nga ato BCD? Pra, duhet ta përcaktojmë se cila BCD, që do thot, të thotë, këtu kemi po për, e kemi përcaktuar, pra në kodin 8421. Dhe marim vlerën e parë, njëshi që është si pas tabelës është 0001, dhe shtata që është 0111, dhe kemi vendos, ja ku kemi shtata 0111, kemi vendosë këtu pra. Kemi dhe numër 156, i cili këtu sigurisht me sa bita do të paracitim me 12 bita, ku njëshi do tjetë 0011, 5 do tjetë 0101 dhe 6 do tjetë 0110 Regull Dhe do të bashkojmë bashto Do të japim paracitjen Kodin binar 8421 Si pas 8421-shi. Në rregull. Kemi dhe konvertimin e nga BCD në me bazë 10. Po të shikojmë numrin poshtë, kemi 1 sh 0101, ë nga 8421-shi, pra nga një kod i bashkisë BCD për ta kaluar në bazën 10. Atëherë çfarë do bëjmë? Do shikojmë që nga e diata, ha, do grupojmë nga katër bite, do themi 0101, çfarë është numri? është numri 5. Vendosim 5-ën dhe ngel dhe 1-shi, duke shtuar tre zero majtas, do të formojmë katër bite dhe këto dalin numri 1. Pra do të jetë numri 15 pra me bas 10. Pra nga BCD-ja, kaluam në me bas 10. E një të gjithë dhe këtu, do të grupojme nga 4 bitë, grupojme 011 që do t'japi 7, më pas 0001 do t'japi 100, janë dhe 3 bite, 3 njësha, do të shtëm dhe 10, dhe do të jemi 0,3 njësha që do t'jetë 7, pra do t'jetë 707 mjeta me bas 10. Tu kemi disa dhe tyra që ju mund të shikoni në shpia, beso se janë tjeshta, nuk ka si gjokë tu për tu për të merakos, ëh, gjithçka është e thjeshtë. Kalojmë tek slajdi tjetër. Kemi konvertimin e një numri nga binar në BCD dhe nga BCD-ja në binar. Sigurisht për të konvertuar një numër nga binar në BCD ne duhet të ndjekim disa hapa, ha. Hapi i parë është për ta konvertuar numrin binar në dhjetor dhe më pas numrin dhjetor në BCD. Kemi shembullin e parë për të konvertuar numrin në 1101 me bazë 2, për ta konvertuar në uh, kodin 8421 që është pjesë e bashkisë BSD-s. Hapi parë ishte konvertimi i tij në në dhjetor. Atëherë marrim uh, numrin uh, që është binar, pra 31101 uh, për ta konvertuar në dhjetor, ne dimë që do shumëzojmë me 2, ha me bazën. Pra do thot biti i parë do të ketë 2 në fuqi 0, gjithmonë duke filluar nga djatha. Pra 1 2 në fuqi 0 plus 0 2 në fuqi 1 nga leksionet e para. ha? plus 1 2 fuqi 2 duke i dhënë çdo biti peshën e tij do të dalin. E gjitha këto do të jetë me bazë 10 sepse numri do të ta dalë në në dhjetor dhe do dalin 29 me bazë 10. Pra numri nga binar, kur hapi paru e, e kryejm, pra nga leksionet e para, nga baza 2 e kthejm në me bazë 10. Më pas nga baza 10 do ta kthejm në BCD në 8421. Atëherë si bëhet, do të veprohet ku biti i parë do të grupohet me 4 bitë dhe grupi dhe biti i dytë dhe numri i dytë do të grupohet me nga 4 bitë, ëh. Eh? Në rregull, dhe kemi dhe do të bashkohet dhe do të themi që numri i parë nga baza 10 u kthyen në 8421 0010 1001. Dakor, ky është kodi binar i numrit 29. Kodi binar sipas kodit 8421, ëh, eh? i numrit 29 me bazë 10. Kemi dhe kalimin pra tjetër kur për të konvertuar nga BCD-ja në binar. Për të konvertuar nga BCD-ja në binar do të kemi edhe këtu dy hapa. Hapi i parë është të konvertojmë nga BCD-ja në dhjetor, pra ai kundër tani, dhe nga dhjetor në binar. Kemi dhe shembullin e dytë, pra për të konvertuar një numër që është në 8421, pra 00201001, në sipas kodit 8421 për ta kthyer në binar. Hapi i parë do të konvertojmë BCD-n do ta konvertojmë në dhjetor, ëh, ku çdo vlerë çdo 4 bit pra do të paraqit do të ja jepet një vlerë caktuar nga 0 në 9, A Atëherë marrin kodin e parë të shpejt, pra njish, 0, njish, njish, 0, 0, 1, 1010101001 do të jetë 9-a dhe 0010 do të jetë 2-shi. I bashkojmë bashkë dhe themi që ky numër është 29 me bazë 10, më pas për të konvertuar numrin 29 me bazë 10 në bazë 2, në përmjet metodës shumëzimit të pjestimit, ja ku kemi të tabinën, pra 29... 29 pjestim për 2 do të dali 14, mbetja 1, e me radhë do të vazhdojmë pjestimin dhe sa numri që del rezultatit pa do tjetë më i vogël se baza ku ne duan të shkojmë. Nëse ne duan të shkojmë të këtë baza 2, në moment që rezultatit del më poshtë se 2-shi, atëherë ne mund të ndërpresim. Ose mund të vazhdojmë dhe një apë më tej, ku rezultatit do tjetë 0, dhe do të marim nga lartë poshtë. Kemi njësh, njësh, tre njësha, 0-1. Pra, kjo është rezultatit i konvertimit të një numri BCD nga bashkësia të një kodi pra BCD nga bashkësia e, e kodeve BCD që ne tham janë disa për ta konvertu në bazë 2 kemi dhe metodën shift ed 3 për të konvertuar një numër nga binar në BCD direkt që të me thënë për të konvertuar një binar nga binar në BCD direkt Ne tham pak po tek slajdi më parë, tham po që për të kaluar nga një binar në BST ne duhet ta kalonim nga binar në bazë 10, në një numër dhjetor me bazë 10 dhe më pas në BST. Tashmë ne uh, mund ta bëjmë që të kalojmë direkt nga një numër binar, pra nga numri binar, për shkakun në rastin ne do të kishim uh, numrin binar me 1100 me bazë 2 për ta kaluar në BCD 8421. Pra për të kaluar uh, direkt pra nga binar në BCD do të përdoren për do, sigurisht metodën e shift add e, 3. Dakor? Pra, e, duke e spostuar majtas, dhe një moment do të shtojmë numrin 3, Marim numrin binar, i cili është 1101 dhe e spostojmë me një levizje majtas, dakor? Duke vendosur njëshin këtu dhe do të vendosim edhe 100, pra do të ngeli nga pjesa e e djathtë. E spostojmë dhe me një majtas, do të thotë këtu do të kemi dy nisha, këtu do të 0-0. E spostojmë dhe me një majtas do të thotë tu do të kemi 1 1 0 dhe do të ngelet 0. Ha? Shikojmë që tu duhet të stopojmë Pse duhet të stopojmë pikërisë Pse duhet kemi vetëm 3 lëvizje për momentin no? 3 lëvizje në të, në të numërën e që ne kemi ja? Pse duhet kemi vetëm 3 lëvizje Majtas Duhet kemi vetëm 3 lëvizje Sepse numërin nuk do të jetë me imat se 4 ha? Po të shikojmë Numërin që është më përpara është 2 njësha Që do të thotë të 1, 2 që është 3 Kurse këtu kemi uh, zero, një, një, Që do të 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 pra është më i madh se 4, atëherë duhet ta stopojmë dhe duhet i shtojmë 3. Dakor? Në këtë moment i shtojmë 3 Ti numri, pra do të shtrojmë, do të shtojmë 3. Bëjmë mbledhjen dhe themi 0 plus 1 do dalë 1, 1 plus 1, 0 një mendje, 1 në mëndja, 1, plus 1 0, dhe 1 betje, një mbetje do t'ulet ulet 1 shi këtu, Pra do të kemi 1 0 0 1. Uh, mos arrojmë që kemi dhe 0 që kishim pak më përpara, që kishim nga numri binare, e, e, e ulim dhe do të kemi uh, 0 uh, në këtu, e së një majtas që do të përta futur zeron tek kë grupi e, tjetër, atëre në do të shikojmë që një që do të dali këtu dhe numëri do tjetë 0010. Pra kjo është numëri në BCD i numërit binar 1100. Po të konvertojmë të me bazë, në të konvertojmë të kë si pas BCD së tabeles BCD, do të shikojmë që, do më thënë 8421 në BCD, do të shikojmë që, Njështë një dhe 0, 0, 1, 0 do tjetë 2, pra ja ku doli përgjigja 12 me bazë 10, ëh, që s'do të ta do ta kontrolloni. Megjithatë, ëh, uh, ideja këtu është për të kaluar nga numri binar 1101 në BCD, që është 0 që është 1 dhe 0010, ëh, kjo është BCD-ja e numrit binar 1101. Në vazhdojmë të këtë slajdi tjetër, pa kjo është një mënyrë e shpejt për të konvertu direkt nga binar në BCD. Nëse rasti parë, për të parë mbledhin, nëse kemi, uh, nëse shuma e dy numrave do tjetë, do në të nadalë me vogullë se nëndë, dhe ë keri në fund do të jetë 0, përgjigjja do të jetë korrekte, ëh, ky është rasti i parë. Nëse shuma do të jetë e dy numrave që ne mbledhim, do të jetë më e vogël se 9, ëh, dhe do të kemi një keri, keri do të jetë 1 në fund, atëherë përgjigjja do të jetë jo e saktë. Dhe çfarë do të bërë? për ta bërë të saktë? Ne duhet të shtojmë 6, ti shtojmë 6 rezultat. Dhe rasti i tretë, nëse shuma është më e madhe se 9 dhe keri do të jetë 0 në fund, pra këtu do, do të kemi 0, do të na dalë 0. Atëherë përgjigjja është po për prap, jo e jo korrekte, jo e saktë dhe do të shtojmë 6. Shikojmë shëmullin 4 i cili është bazuar në rastin e parë. Pra kemi 2 plus 6, 2 plus 6, 2 është i paracitur në, në formatin 8421 është 0010 nga tabela dhe uh, 6 në kodin 8421 është 0110, 1, 1, Tu kejmë bledhur këto, do të shikojmë që 0 plus 0 do të javi 0, 1 plus 1, 0, 1 lartë, 1 plus një 0, një lartë, një shi në ulim poshtë, një plus 0 është një, pra keri do tjetë 0. Keri final është barabart me 0, shumë është më e vogël se 9, pra do të themi që kjo është një përgjigja korekta. Pra 6 plus 2 do tjetë 8, pra një shi 0, 0, 8, 4, 2, një shi që do tjetë brënda kodit, tabeles kodit binar, 8421 4, 2, 1, pra përgjigja për asën e par është e sakë. Pra kemi rast morëm kur kesi për kesën e parë ku shumë është më e vogël se 9 dhe keri është 0, pra përgjigjja është e saktë. Marrim rastin e shembullit me numër 5 për në, në i cili i përket rastit të tretë, do të shikojmë që 3 plus 7, pra sa do të japi për ta nxjerrë në kodin 8421, 1 plus 1, ë, treshja është 0011 sipas kodit 8421 të tabelës plus 0111 që është 7 në kodin 8421. Pra 1 plus 1 do t'japi 0, 1 lart, 1 plus 1 plus 1 do t'japi 1 edhe 1 lart, 1 plus 1 do t'japi 0 dhe 1 lart, 1 plus 0 plus 0 jep 1 dhe keri do t'ali 0. Pra jemi në ras e tretë, ku shuma këtu doli 1-0-1-0, që do të thotë 1-2-4-8, pra është shuma është 10, pra është me mandës e 9, a kemi keri 0, atëre do të themi që kjo është një përgjigje jo e sakt, ha? pra shumë është dhjetët cila nuk është e pranushme në kodet BCD, që në thamë nga 0 dhe 8 9. atëre për ta regulluar këtë, që arë do të bëjmë, do të shtojmë 6. E marim rezultatin që është 1, 0, 1, 0, që duhet paracitin në kodin 8, 4, 2, 1, por në fakt nuk paracitit të, pra këtu kërë nuk i përkonë, kodit këti numri, sepse në kodin 8421 kënë numër nuk paracitet, Atëherë e mbledhim me 01110 me 6-ën, do të shikojmë që të dalë 0 00 1 1 01 lart, 1 plus 1 do të jetë 0 dhe 1 lart, 1 plus 1 0 dhe 1 këtu. Pra po të shikojmë doli numri në kodin 8421, cili do të jetë 4 zero do të japin 0 dhe 1-shi do të shtojmë 3 zero këthe, ja ku kemi, ha, atë 3 zero këthe do të dalë 1-shi. Pra, për gjithë do të jetë 10. Po ta shikojmë këtu 3 plus 7 A? Do të nga nga doli dhjetë. Pra jemi, a, ok. Kalujem të kë slajdi tjetër. Ok, marim rastin në ështërimi nëmër 6, me në, ku është, i cili është i bazuar në rastin e dytë, rastin e dytë është shumë ashtë më vokullë se nëndë, Kerry është një dhe për përgjën dhe dali e, jo korekte, dhe duhet të shtuat, duhet të ishtëm një 6 për të reguluar rezultatin. 8, 8 plus 9, dhe 8 plus 9, do të shikojmë që 8 në kodin PCD 8421 do tjetë 1000, 1001, në e nëntës, do t'im bledhin, do ndali 1, 0, 0, 1 plus 1, 0 dhe keri 1, do t'ulim keri dhe do t'xikojmë që përgjigja pa keri do t'jetë 0, 0, 0, 1, dakor, pra do t'xikojmë që përgjigja do t'jetë jo e sakt në raport me 8 plus 9, pra 8 plus 9 në duhet në ndali 17, na del delë, në delë një. Atere, qëfar do të bëjmë, du të shtëm gjasht për të regulluar rezultatin për të parë se si se, se sa do të jetë. Atëherë në BCD gjithmonë, për ta për të për të gjetur rezultatin sipas kodit 8421. Atëherë kemi 10001 për rezultatin që doli si pas kodi 8421 plus 6, 0110, po të bëjmë veprime do dali 1, 1, 1, 0 dhe 1, njishë, po të shikojmë 0, po të grupojmë nga 4 bite, 0, 1, 1, 1, 1 do t'japi 7, dhe njëshi që do të jetë me 3,0 zero për para, do të japi njëshi në, pra përgjën do të jetë 8 plus 9, do të ndali 17. Besoj se jemi ok. Shikujem dhe rastin e tret, a? kur do më thënë ushtrimin me numër 7, që të jeshtë i bazuar në rastin e tret, ku shumë ashtë më e madhe se 9, a? dhe a, keri është zero, atërë përgjën prap të jetë jo korekt, a? dhe duhet të shtojnë a, 6. Këtu kemi disa a, numra, do të thonë jo thjesht ë pra një bashkim të numrave nga 0 në 9, ë që për shembull 57 pra për të formuar 57 në bazë 10 plus 26 ë plus 26-ë do të na japi përgjigjen që do të na dalë me kodin 8421. Shikojmë që pesa ne kemi ndarë duke i grupu me nga 4 bite, a? pra pesa ne kemi 01, 01, dhe 7, 0, 1, 1, 1, a, dhe 26, 200, 0, 0, 0, 0, dhe 60120 dhe 60120 kemi bërë mbledhin kemi par 1 plus 0 1, 1 plus 1 0 dhe 1 në mëndje 1 plus 0 dhe dali 1 dhe 1 këtu në mëndje ulim njëshin dhe, dhe kemi 1 plus 0 1 1, 1, 0 dhe do të shikojmë që Tek rasti i parë, pra tek mbedja i parë, do të shikojmë që tek numrat me blu, pra tu, uh, uh, keri final do të ishte 0, sepse 0 uh, do doli 0, 1 plus 0 doli 1, dhe keri këtu do të ishte 0, dakord? Atere, duke qënë se keri është 0, uh, rasti 3 dhe shumë është me malë se 9, pra 1, 1, 0, 1 është 13 me malë se 9, rasti 3, atere duhet i shtojmë 6 vetëm, Uh, grupit të parë të 4 biteve, pra të 4 biteve që është grupi me ngjyrë blu. Dakor, i shtojmë dhe themi 1 plus, dhe mbledim 1, do dali kjo, 0 plus 1, 1, 1 plus 1, 0 dhe 1 në mëndje, nja ku e kemi me të kuqa, a, 1 plus 1 do dali 0, dhe 1 për prapë në mëndje, 1 plus 1, 0, 1 në mëndje, e ku kemi, 1 plus 1, 0 dhe 1 në mëndje, 1 plus 1, 0, 1 në mëndje, 1 plus 0, 1, a, dhe po të shikën do dali numri, 1, 0, 0, 0, a, dhe 0, 0, 1, 1. 1. Po të ikë, uh, si pas tabelës kodit 8, 4, 1, 1, 1000 dali 8 dhe 0011 dali 3. Po të shikojmë 57 plus 26 do të na dali 83, ha, sipas uh, veprimeve ë uh, të mbledhë, sipas veprimeve të mbledhës në BCD, ha, 83. Pra përgjigjja është saktë. Ja ku e kemi. Ëh, hm? kodin duke ë uh, kodin binar 8421 të 83-shit në bazë 10. Ktu kemi edhe disa detyra që ju të mund të shikoni në shtëpi, detyrat janë thjeshta nuk besu se ka një gjë, a, i zgjidim dhe nëse ka vërgjësi, komunikojmë. Shikojmë dhe zbritjen e kodeve BCD duke përdoru komplementin e, e nëntës. A. Kemi 5 apa, dhe akort, api i parë është për të marrë komplementin e nëntës të e, numri që do të zbritit, pra në këtë rast nëse do të kemi A minus B a, të bës, do të kemi të bës, a, do të ashtojmë ato të kaja, pra komplementin që do të dali i nëntës i bës, do të ashtojmë tek aja. Ha? Nëse rezultatit do tjetë një BCD jo e sakt, pra invalide, që do të të një BCD me madhe se numër i nëntë, atëre do të korektojmë këtë rezultat duke shtuar gjashtë. Nëse në do të dali një, një keri gjatë rezultatit pra të katër biteve të para, ku këto katër bite nuk janë, do më thënë, ku jemi për shembull do, të kemi 8 bita dhe të katër bitat e para do të na dalë një kerje, atë do ta shtojmë te katër bitat e dyta. Dhe nëse ne do të na dalin te katër bitat e dyta që janë bitat e fundit, katër bitat e fundit, ë, do të na dalë prap një kerje, atë do ta shtojmë te komplet ë tek rezultati, dakor? Do ta shtojmë tek rezultati. E shohim më konkretisht, kemi dy numra 8-3, 8-3 8 për të, për të bërë zbritjen e tyre. Do të marrim komplementin e 9-ës ë do të marrim komplementin në e nëntës për ë për bën, për numrin që do të zbritet, pra që për treshin, që do të thot 9 3 do të na dalë 6. Gjasht. Kjo 6 do të shtohet tek ai. Pra 6-a do të shtohet 8. ë do të bëjmë do të bëjmë mbledhjen, ë. Pra komplementi që doli i treshit, komplementi i nëntës i treshit është 6, pra 6 plus teta që ishte aja. Atere, do të bëjmë mbledhjen. Pra 0 plus 0 do të dali 0, 1 plus 0 do të dali 1, shikojmë gjurën me blua, 1 plus 0 do të dali 1, 0 plus 1 do të dali 1. A. Do të shtojmë, shikojmë që rezultatit do tjetë 13, pra do tjetë mëjë masë se 9, atere ne thamë tek api 3, nëse rezultatit do tjetë një invalid bëzë dhe, një numër mëjë masë se 9, pra, atere do të korektojmë të duke shtuar 6. Shikojmë, shkojmë, dhe ishtojmë numërit 6, dakor akord, kemi 0, plus 0, 0, eh, pra pasi kemi shtuar 6, 1 plus 1, 0, 1 plus 1, 1 uh, plus 1, 0, shtojmë 1 lartë, 3 uh, njishët do t'jabin njishë, edhe një njishë, nga kravë i majtë, 1 plus 1, 0, dhe uh, do dalë një njishë lartë, pra keri do dalë një, do ta ulim të, dakor, duke që se këj është uh, final, pra uh, një, uh, keri final, atër e në këtë do t'ashtojmë në rezultat, do më thënë 0 plus 1 do dalë nj eturim 0 1 dhe 0 dhe do të dalë përgjigja 5. Pra nëse ne do të shikojmë përgjigjen këtu 8 minus 3 duhet na dalë 5. Pikërisht ka dalë 5. Shikojmë disa detyra, ëh, shtëpie, pra për të për të zbrit numrat nga 10 minus, 10 minus 3, 7 minus 4, 98 minus 31, 98.3 81.2, ëh. Uh, ëh, ok, kalojmë te slajdi tjetër. Shikojmë rastin uh, po prap kemi 5 hapa këtu numrat i kemi disi mbak më të më të më dakor, pra kemi marrë, du të marrëm komplementin e nëntës të bës këtu numrat janë 65.2 me bazë 10 minus 54.1 me bazë 10 atër e që do të bëjmë, Do të marrëm komplementin e nëntës të 54.1 i cili do të jetë 99.9 minus 54.1 do të dalit 25.8 25.8 do të ashtojmë tek aja tek 65.2, ja? Dekord? 65.2 që ishte A-ja këtu, A-ja. Dekord? A minus B, a? do të ashtojmë tek A-ja. Atër kemi 25.8 plus 65.2. Do të shikojmë që do të kemi rreth nëse gjdo shifër të numërit me bas 10 do të dajmë, do të aqojmë në 4 bite, atër e do të shikojmë që do të kemi 12 bite, a? pra do të themi 8 do tjetë 1, 0, 0, 0, 0 5, 0, 1, 0, 1, dhe 4, 0, 1, 0, 0, 0 dhe një drejt edhe për 65.2, për 2, për numër në bazë 10, do të jetë 20010, 50101, dhe 60110, do të bëjmë bledin, shikëm që se cila kanë gjurën e saj, për të kuptuar, dhe për të ndarë, pra bledin e, e dy numrave të pare, dy numrave të dytë, dhe dy numrave të tretë, atër e kemi 0 plus 0, 0, do dalin 1, 0 plus 0, 0, 1 plus 0, 1, shikëm që këtu keri është 0, ama rezultati është me i malë, atëre është 10 atëre do të ishtejmë 6 uh, pra ti numrit parë do të ishtejmë 6 në regull ishtuam 6, vazhdojmë me numre 2 1 plus 1, këtu 0 1 lartë, uh, do dali 1 plus 0, 1 1 plus 1, 0 dhe 1 këtu lartë do dali 1 shi post atëre uh, shikojmë që edhe këtu keri është 0 për numri është për prapë 10 1, 0, 1, 0, atëre duhet të shtojmë, për të regulluar duhet të shtojmë 6 të Vazhdojmë për prapë me numër tjetër, 0 plus 0, 0, 0 plus 1, 1, 1 plus 1, 0 dhe 1 nga majta të lartë. A i një që është lartë, do të ullet poshtë dhe do të bëhet këtu. Atere kemi dhe këtu, keri është 0, keri final, dhe do të temi 1, 0, 1, 0 është me malë se 9, atere dhe këtu do të shtu 6. E shtuam 6, së dhe mbledhim për prapë, 0 plus 0, në tjapis 0, 1 plus 1, 0 dhe 1 lartë, 1 plus 1, 0 dhe 1 lartë, 1, 1 0 dhe kemi ka dalë një keri që ishte këtu lartë, keri që ishte këtu lartë është ullur këtu poshtë, dhe si thamle, nëse uh, kemi dhe 4, nëse do të vazhdojmë bledin me 4 bitet të tjera, kjo keri do të ishtohet 4 biteve të dyta, dhe kërë këtu, 4 biteve të dyta, a, që do dalin. Shukujem, të dalin. Shikojmë, bëjmë veprimet e 4 biteve të dyta, 0 plus 0, 0, 1 plus 1, 0, a, dhe 1 lartë, 1 plus 1, 0, dhe kërë, do të jetë dhe një lart, 1 plus 1 0 dhe një carry, që edhe ky do të shtohet katër biteve tjera. Bëjmë veprimet e katër biteve të treta. 0 plus 0 0, 1 plus 1 0 dhe një këtu lart 0s, ë, 1 plus 1 0, edhe një këtu lart, 1 plus 1 0 dhe kemi edhe një carry që doli. Kjo carry që doli është finale, pra është carry e fundit. Pra nuk ka kushtohet më dhe në më këtë moment që kjo është e fundit, atëherë do të shtohet rezultati ë uh, më të plot, ha, pasi të bëhet re rezultati, dakor? Dhe, dhe do të kemi, do të kemi ë 0 plus 1, 1, 0, 0, 0, tu do të kemi 0 plus 1, 1, 0, 0, 0, 0, edhe ky një ishi këtu pra 0 plus 1 do të shkojë 1. 0, 0, 0, 0, dhe do të dali 1, 1, 1, 1, pra do të tjetë 11.1, po të shikëm të 65.2, minus 54.1, Rezultati i saktë i kësaj do të jetë 11.1, ë. Besoj se jemi, është e qartë. Tani kemi kodet, kodin tjetër të peshuar, që është kodit 2421, 1, këtu për për të parë pak diferencën ndërmjet kodit sepse folëm vetëm për kodin 8421. Kemë edhe një kod tjetër 2421, i cili këtu është kod i peshuar, dakor? Pra që do të thotë çdo bit i kodit në kodin binare, çdo bit ë, ka peshën e tij. Edhe pesha këtu, e cila ashtë, është është për bitin e parë është 1, për bitin e 2 është 2, për bitin e 3 është 4, për bitin e 4 është 2. Dhe kemi në shëmbullin për të kalu për shumë nga baza 10 në kodin 8421, në kodin BCD 8421, që do të thotë një shqipë për prapë 001, dhe 7, shikojmë të kodin këtu është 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 njësht pra 1101, dhe këtë formimi i këtë, i bashkimi i këtë e dy uh, uh, grupimeve me nga 4 bit, do t'jabi pikërish kodin në 2421 dhe uh, shikojmë dhe rasin tjetër, ushtrimi nëmër 11, 156 me bas 10 për të kalu në kodin 2421 duke pa tabelën, gjithmon, e kemi kodlaja, e kemi kodlaja për të për ta për ta, ta zgjidhur. Megjithatë, për nëse duam që, do thoni ju si vi mbajmë mend këto me të kuqja, është shumë e thjeshtë, sepse uh, nëse ne do të bëjmë komplementin e parë të bitit të parë të 000, atëherë do të na japin 9. Nëse ne do të bëjmë komplementin e parë të do të bëjmë komplementin do të invertojmë bitat e 001 do të na japi 8. Pra 1110 do të japi 8. Nëse do të invertojmë bitat e 0010 do të na japi 7. Dakor? 1101. me radhë, 4 do të japi 5, 0100 do japi 1011. Pra edhe në këtë sepse ky ka veti, kodi 2421 ka vetin që është kod reflektiv ose self complementing. Kemi edhe disa detyra shtëpie këtu, pra nëse ne do të uh, themi 32 me bazë 10, sipas tabelës tani për ta kthyer në kodin tet 2421, kodin BCD 2421. Edhe 176 me bazë 10 për ta kthyer në 2421, ë uh, besoj se edhe 156 është e thjeshtë, pra 6-a është 1100 dhe 5-a këtu është 1011 dhe 1-shi të do dali kodi uh, 2421 pam disa nga kodet të të peshuar, pozitiv kodet pozitiv të peshuar. Tani do shikojmë kodet të e pa peshuar që janë excess 3 dhe gray code dhe gray code. Kalojmë tek uh, excess 3 code, pra ose kodi me të pritë 3. Uh, Ky niset nga kodi uh, 84, domethënë nga kodi uh, 8421 plus 3, pra nëse ne do të themi që 0-ja do të paraqitet uh, si 0011 këtu, ha dhe njështë do të paracitet si uh, 1 plus 3, dhe kort, që do tjetë 4, në kodin 8421, një pra, 4 e kodit 8421, është, është 7 e kodit uh, XS3. Pra, duke unisur nga kodit 8421, një në mund të nëzirim kodin, plus 3 mund të nëzirim kodin XS3, ose me të pritës 3. Kalujmë të konvertimi i numrave BCD, i bashkësis numrave BCD, tek në XS3 kod. Ëh uh, çfarë do të bëjmë? Do të shtojmë 3, ëh. Pra nëse ne themi që uh, për të kaluar nga kodi bcd data që pam tek uh, slajdi pak më parë, uh, do të shtojmë 3 dhe do të kalojmë tek XS3 kod. Por domethënë nëse ne mund ta bëjmë pak më më gjatë, do të ishte kështu, ëh. Hapi i parë do të ishte për ta konvertuar bcd në në një numër dhjetor, dakor? Do të shtojmë 3 aty numrin dhjetor dhe do ta ndalë një numër tjetër dhjetor. Dhe më pas ai ai numër që t t do ta ndalë uh, do ta konvertojmë në binara, në gjithë bëhet fjalë për një vlerë të numit, për shumë në qëse numit do të ishte 24, bëhet fjalë për 4-ën, të ndjekin këto apa, dhe për 2-shin të ndjekin këto apa. Dhe pra në qëse në do të kishim numit 1 për t'a kaluar në XS3, atë e që do bërëm, do të konvertonim, do të nëzirim që 1 0 0 do të ishte si pas kodit 8421, 4 do të ishte 9, do të shtonim tregti do të bëjë 12 dhe 12-a në binar do të na nxirte uh, kodin me access 3 me te pris 3 dakor pra që do të thot 1100 ë do të jetë uh, numri 9 me access 3 uh, i paraqitur pra uh, kodi pra 1001 do të ishte 1100 uh, me te pris 3 ë nga kodi 8421 në te pris 3 Po të shohim disa shembuj, shembullin e 2 me numër 12, pra 24 me bazë 10, dhe tani jemi këtu, ëh. Pra 24 me bazë 10. Për ta kaluar në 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 kodin me tepris 3, atëherë çfarë do bëjmë? Do të shtojmë 3 çdo vlerë, çdo shifër të këtij numri, ëh. Ja? Dushit do të shtojmë 3 do të bëhet 5, do ta kthejmë në binar, do të jetë 0101 që është 5 Edhe 4 do të shtojmë 3 bëhet 7, ëh. Ja? Po ta kthejmë në binar, do të jetë 011. Dakor? Ushtrimi 13, po prapë që një të 658 për ta aktyrë në kodin me të pris 3, nga baza 10. Njëta të njënjë dhe këtu shëtë në shqipër, shqipër, dhukë shqipër të të 3, nga do të dali kodi me të pris 3. Kemi në disa ushtrime për të parë dhe të shpje, ja ku i keni. Kalujem të ekslajti tjetër. Për të kaluar tani nga XS3 në BCD, që do të bëjmë do të zbresim 3. Dekord, pra në ne do të kemi një kod në kodin me të pris 3 për të kaluar në 8421 do të zbresim 3a dhe do të dali kodi, pra nëse ne do të kishim këtë numër këtu, ëh, çdo grupimi prej 4 bitë, do të zbresi 3 dhe do të na dali ëh pikërisht numrin që kemi këtu, pra 0110, ëh, dhe 0111. Shikojmë pak mbledhjen dhe zbritjen me tepric 3, pra me kodin me tepric 3. E ndjekim shembullin e 15, pra kemi 4 plus teta, 4 plus teta, dakor, do të shtojmë 3 për të shkuar në 7 plus, 11, dhe do të bëjmë veprime, do të gjejmë tab të këtë tabela me XS3 sa 7, është 0, 1, 1, dhe 11, më dhjeta, një 0, 1, 1, dakord? Bëjmë veprime, 1 plus 1, 0, shtojmë një një shkëtu, 1 plus 1 1 do dali 1, duke shtuar një një shkëtu, 1 plus 1, 0, do të shtojmë një një shkëtu, 1 plus 1, 1, 0 dhe një një nga krau tjetër. Si thamë, nëse keri gjenerohet, atërë, ne do të shtojmë 3, do të shtojmë të dy grup, grupimeve me nga 4 bitës, që do të tëtë një tresh për blunë, dhe një tresh tjetër për m, pjesën tjetër, a, për 0001, që doli një keri, takor? I bledhim, 0 plus 1, 1, 1 plus 1, 0, një keri, a, 0 plus 1, 1, 0 plus 0, 0. Vaqdojmë, 1 plus 1, 0, a, edhe një keri, 1 plus 1, 0, edhe një këtu, 1 plus 1, a, a, 0, Në falë, një, njëshin këtu, do të ulim njëshin këtu, dhe akord, do të temi 0 0, 0, po të shikojmë rezultatit, da një është në XS3, pra në kodin me të pritë streqë, do të të njësh, 0, 1 0, 0, do të jetë 4, dhe 0, 1, 0, 1, do të jetë 5, do më thënë rezultatit, Tani është 40 është po ta bashkojmë do të jetë 45, ndërkohë që këtu është 4 plus 8 do të dalë 12. Atëherë çfarë do bëjmë për ta kthyer sepse këto janë në bazë 10, nuk janë eksestria, 3. Atëherë, ë 4 do ta zbresim, pra do zbresim me 3, që do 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 të dali 4 minus 3 do dali 1 këtu dhe 5 minus 3 do dali 2. Pra 12, pra 4 plus 8 do të jetë rezultati 12. Vazhdojmë tek ushtrimi me numrin 16 për të bërë zbritjen tani të një të dy numrave me të prisë të rea, do të marim komplementin e nëntës të bës, që se kemi a minus b, dhe kor, pra 34 është a ja, minus 23 është bëja, pra bëja është 23, atër e marim komplementin e nëntës të, të bës, dhe do të, dhe do të shtojmë të re për të marë kodin xs3, dhe kërë, atër që do bëjmë, Në, komplementin e nëntës 23 ishit, është 76, pra ja ku i kemi këtu 76, plus 3 do të dali, plus 3 tani plus 3 nuk do të shtojmë 76 plus 3, do të shtojmë gjdo shifre të numrit do të shtojmë 3, pra 7 plus 3 do të bëhet 10, dhe 6 plus 3 do të bëhet 9, dakor? Dhe 34 që ishte, 34, e njëta gjë, 3 plus 3 do të bëhet 6, dhe 4 plus 3 do të bëhet 7, Pra do të kemi 76 plus 34, por që plus 3 shifrave për kase do të dali uh, 10-1-0-1-0, 9-1-0-0-1, më pas 6-a do tjetë 0-1-1-0, dhe 7-a 0-1-1-1. Bëjmë të mbledhin, ha, dhe do të shikojmë nëse, uh, nëse do të generohet një keri, atere, Këtë keni ne do ta hedhim duke nëse do të kemi dy grupe, ha, nga katër bit siç kemi këtu për shemb, atëherë nëse do të na gjenero, do të na gjenerohet një keri këtu tek katër këtë, bitet e para, do ta hedhim tek do ta mbledhim me katër bitet e dyta, ëh, dhe nëse në fund do të gjenerohet një carry, atë do ta shtojmë tek ëh uh, katër bitet e para. Dakor? Uh, vazhdojmë dhe themi 1 plus 1 0, kemi një carry këtu, ëh, atëre 1 plus 1 0 një këtu prap, një plus një zero, dhe një këtu prap, një plus një zero, në doli në u generua një e, keri këtu njësha, atëre e që të bëjmë, këtë du ta shtojmë tek 4 bitet e tjera, dhe akord? dhe do të themi që uh, uh, do të shikojmë 4 bitet e tjera pas i mbledhim, që do të themi 0 plus 0 dali 0, 1 plus 1, 0, 1 këtu, 1 plus 1 do të dali 0 po prapë 1 këtu, 1 plus 1, 0, kemi dhe një keri këtu, që në do të ashtojmë të 4 bitet e para. Dakor, dhe, dhe po të bëjmë veprimet, tani do të kemi 0 plus 1, 1, 0, 0, 0, 0. Kënë një që shkoj këtu, pra të thotë 0 plus 1 këtu, këtu do të dali 1, 0 0, 0, 0, 0 dhe 0, dhe këtu çfarë uh, do të bëjmë ne? Do të shtojmë tre për uh, bitet, për katër bitet që janë gjeneruar uh, një carry. Pra, nëse ne këtu kemi të uh, gjeneruar një carry, do të shtojmë 3, Atëherë 0 0 1 këtu, ha. Uh, plus 3, do të kemi 1 plus 1, ë, uh, domethënë uh, do të do dali 4, dakor? Pra 1 plus 1 0, ë, uh, edhe 1 këtu, 1 1 0, uh, ë, 1 këtu do të dali, këtu do të dali uh, 4. Dhe kjo do të dali po prapë edhe këtu 001 do të dali plus 3, ha, 1 plus 3 do të dali 4. Ky rezultat këtu është në eksces 3, dakor? Po nëse ne do ta bëjmë në do të na do të na duhet që ta bëjmë ta nxjerrim përgjigjen tonë këtu 34 minus 23, atëherë këtu 34 minus 23 do të dalë 11, që do të thotë 44 minus, do të dhe në 4, po të jegjës 3, do dali 1, edhe kse 4 së 2, po të jegjës 3, do dali 1. Pra rezultati është i saktë, 34 minus 23, Do të dalin 11. Shikojmë kemi disa uh, ushtrime dhe këtu, 7 plus 9, dhe? Dhe? 83 plus 34, 83 minus 34, i shikojmë për t'i uh, bërë dhe t'y shpije. Mire, kalujmë tek uh, kodi tjetër, uh, jo i peshuar, i cili është kodi grej. është quajtur grej kod nga Frank Grej, është një kod jo i peshuar, huh, një kod jo matematik, pra që do të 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 nuk gjithdo bit nuk ka një peshë, ka një aftësi në minimizimin e gabimeve. Një uh, veçori specifike e kodit greqë, uh, ndryshon me një bit uh, nga një uh, numër dhjetor të këtjetri. Do me thënë, biti i parë, po ta shikojmë, uh, shikojmë këtu me kujdes, shikojmë që nga të zeroja të këtë njëshit, pra kodi që paracet zero dhe kodi që paracet njëshit, ndryshon vetëm një bit që do të thotë nga kod këtë kodit të kodit tjetër, kemi 0 ndryshon në 1. Nga 1 shi të 2 shi, kjo 0 e a e 2 ndryshon në 1. Dakor, nga 2 shi të këtë 3 shi, 0 e e par, 1 i par ndryshon në 0. Nga 3 shi të 4, 0 e e këtu, e 3, e ndryshon në 1 të kë 4. E me radhë nga 4 të 5, 0 e par, ndryshon nga 0 në 1. Pra kemi Uh, një bit ndryshim nga një numër uh, nga nga një numër dhjetor në tjetrin, ëh, tek uh, kodi grej, ja? ëh, çfarë uh, e bën atë që quhet unit distance code, Dakor? Është uh, shumë uh, kalimi pra i konvertimit uh, për uh, konvertimi nga binar në grej bëhet uh, për të pikërisht pikërisht nga ky fakt, pra sepse kodi grej lëviz nga një, e kurse numri binar, po të shikojmë, nuk lëviz nga, pra në që tu kemi një numër binar të pastër, po të shikojmë, për shumë nga, nga 3 shi të 4, do të shikojmë që kemi ndryshuar 3 bita, pra 0, 1, 1, ha? i kemi ndryshuar në njësh 0, 0, dakord? Uh, pra kjo është një veqëri shumë e rëndësishme e kodit grej. Gjithashtu kodit grej nuk mund të përdoret për veprimet matematikore, për sa kohë, dhe më thënë, a i është, është, është jo i peshuar, që të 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 shtë nuk ka një peshë, tjera tjera, vështë të sonë këtë proces. Përveç, përveç aft, a, që kodi grej ka aftësi në minimizimin e gabimeve, një patent tjetër e Frank Grejt, në ato ko, ishte konvertimi i sinjaleve analoge në grej kod, e cita u bëvë njëmtare për televizionit për të vëtë me njëra. Dakord, edhe pikërisht për, për shkak edhe të ndryshimit me një bit, ky kod gjeti ë uh, përdorim edhe në gje, në gjenetik. Mirë, shikojmë pak se si është i krijuar ky, domethënë se si krijohet, pra se si kalohet nga një sistem me 1 bit në me 2 bit në një sistem me me 4 bit, ë, uh, e me radhë, ë, uh, se si krijohet pra tabela e kodit gre, ë, uh, sepse ne thamë që ky kod ky ky kod nuk është i peshuar, atëherë Po gjithë dhe si në tabelën e, e ti për e, vlerat për kace duhet ta kryojmë. Shikojmë kemi pikrish këtë rast. Pra ne e njësim për të kalu në një e, për të kaluar në gre kod ku në e ashtë barabart me 4 bit që do më thonë me 4 bit do më thonë 2 në fëqit 4 dhe të ketë 16 vlera. Atere shikojmë shikojmë që e, e njësim gjithë mon nga 0 dhe njësia. Pra për një, sistemi me ku në është e bëra me 1, pra 2 në fuqin 1, do të kemi 2 vlera, dhe kor, do të kemi 0, 0 dhe 1. Atër e që farë bëjmë? Re, reflektojmë 2 bitet e dy para 0 dhe 1 rrëth aksit, të vizën këtu do të aqojmë aks. Pra që do të thotë 1 do të shkoj këtu, mh? dhe 0 do të shkoj e, këtu. Pra, reflektojmë rrëth aksit, pra 1 shkon këtu dhe 0 shkon këtu. Do të shtojmë 2 0, tek pjesa lartë, ëh, eh, do të shtojmë 2 zero tek pjesa lartë dhe 2 njësha tek pjesa poshtë. Dhe do të kalojmë nga sistemi me n baraz me 1 në n baraz 2. Pra këtu do të kemi tash n baraz me 2 çan, do të thonë 2 fuqi 2, 4 vlera, ku 0 është 0 0, 1-shi është 0 1, 2-shi është 1 1. Dakor, dhe treshi është 1 0. Në sistemin me n me n 2. Pra, në sistemin me 2 bitë, në një regjistër me 2 bitë, Pra kemi këto uh, 4 vlera, nga 0 dhe i në 3. Për të kalu të shi nga sistemi me 2 bit në sistemi me 3 bit, pra që do të thotë 2 fuqit 3, 8 vlera, atërre do të bëjmë njëtë një. Do të reflektojmë numër uh, sistemi me në baraz me 2, rreth aksit, që do të thotë njësh 0 do të dali këtu, njësh 0, njësh njësh do të dali këtu, hm? njësh njësh dhe 0 njësh do të dali këtu, dhe 0, 0 do të dali këtu. Dhe kërë? Do të shtojmë 0 lartë, Pra, këto 4 zero do të shtojmë të para 4 zero, dhe 4 njësha poshtë, dhe do dalë sistemi me 3 bit. Qa do më thonë, pra 2 më fuqi 3, 8 vlera. dakor, akord, ku kjo është 0-ja, 3 zero të është 0-ja, dhe i fundit të tu njështë 0-0, qa do tjetë, do tjetë 7-ja. Pra nga 0 në 7 Po të shikojmë edhe këtu për të kalu, pasaj kalim të këtë figura që është e njëtë më tyjo, pra të shikojmë që për të kalu të ek... sistemi nga 3 bit në 4 bit, qa do të bëjmë, do të reflektojmë rethaksit. Pra njështë që është këtu 000000, pastaj 101 000, që është këtu ashtu, 101 që do të thotë kjo 000 që është këtu është në fund këtu ë dhe 001 që është këtu është këtu, 001. Pra dhe do të shtojmë 0 lart, këtyre pikërisht do të shtojmë 0 dhe këtu do të shtojmë uh, 8 nisha. Dakor? Dhe, dhe do të kalojmë në sistemin me 4 bit që ja ku jemi, pra në sistemin me 4 bit që jemi këtu. Pra 0 do të paraqitet me 40, ë, e radh, 15 do të paraqitet 100. Pra kështu ne formojmë kodin grey në sisteme të ndryshme, në sisteme me 3 bit, me 4 bit e më radh. Pra ky është kodi grey tek është një kod jo i peshuar, po por ky ka dhe karakteristika të tjera të cilat ne do të shikojmë pak më vonë. ë uh, Kemi dhe konvertimin nga binar në grey kod dhe nga grey kod në binar. ë uh, Kemi tre hapa për të bërë konvertimin nga uh, binari në grej kod, uh, uh, pra duhet e para njërë të tullim më së bën, pra kërë kemi uh, uh, numërin e para kemi në binar, duhet të kalujmë në grej kod, ja ku jemi, jemi këtua. Pra numëri para është në binar, pra një zero një një në binar, dhe duhet të kalujmë të grej kod, për grej shtë kjo këtua, me blu. Pra uh, e para duhet të ullim më së bën, uh, api i para është të ullim më së bën, pra most significant bit i cili është të të majtë të numërit binar. Pra e ulim siç është. Pra nishën e parë do ta ulim siç është. Në Nëse do të jetë 0, do të ulim 0, në. Atëherë hapi i dytë është ë do të përdorim x ë ne nuk e kemi marr tabelën e XOR, orit megjithatë ne e kemi këtu. Pra për të do ta marrim pak më vonë, megjithatë un këtë mund ta bëjmë edhe në një, një mënyrë tjetër, megjithatë po të shikojmë që kur dy bite janë të njëjta, pra tabela është kur dy bite këtu në në të djathtë, 2-0-0, atërë ose 2 njësha, do t'i apin 0, kur 2 bitet janë të kunda, do t'i apin njësh. Dekord? Pra, në rrasë, ne do t'bëjmë prave primin e pikrish e mësë bës, që është këtu njëshin, me XOR në do të bëjmë me 0, no? Pra, do më thënë, XOR orë mësë bëjmë me bitin tjetër, dhe do të ruajmë rezultatin. Dekord? Dhe këtë proces do t'a përserisim dhe i sa t'vim të kë fundi. Që do të thotë, mësë këtu Ktu doli 1, më pas 0 dhe 1 po prap nga tabela do dali 1 dhe 1 xor x 1 do dali e, 0. Pra ky do të jetë kodi grej. Dakor? Pra do të themi që g treshi që është këtu, pra biti i parë është e barabart me me b treshi, ha? Që do të thotë është e njëjtë si mos e bëja, Kurse g dyshi që ka dalë këtu, pra ky biti këtu, g dyshi, sa do të jetë do të jetë b2 b2 plus b3, ha? b2 xor, b3. Dakord? Kurse g1-shi do të jetë b1 xor, b2. Dakord? Dhe g0-ja, g0, g0 do të jetë b1 xor, b0. Dakord? Dhe do të dalim në përgjigja që është njësh njësh zero, pra. Me gjitha të në këtë mund të mos përdorim këtu në disa vënde ne mund të shikojmë që këtu thjeshtë është përdorur plus i zakonqëm, në i dy numra e Pra, nëse ne do të themi që do të ulim 1 njësh plus 0, sa do tjetë në mbledin e zakonshme, do tjetë 1, 0 plus 1 do tjetë 1, dhe 1 plus njësh, si do tjetë, do tjetë, do tjetë rezultatin 0, dhe mbetjen në do ta, do ta, nuk do ta marim parasysh. Pra thjesht do të themi 1 nj plus 1, 0, dhe mbetjen nuk do ta marim parasysh, kur të kemi në kodin grej. Pra mund t'a bëjmë edhe në këtë formë. Gjithë dhe, më sakta është me me veprimin, d'akord, XOR. Pra në këtë moment kemi dhe e, konvertimin, ja këtu kemi disa ushtrime e shpije, për të parë, pra njësh 001 nga baza 2 në grej, pikrish në këtë formë të të bëni dhe ju, që të bëni, të bëni njësh XOR 0, 0 XOR 0, dhe 0 XOR 1, që të dali, pasit kemi ullë më së bënë, në e parë, që është most të njëfikant i numit binarë. Mirë, po të shikojmë edhe këtu konvertimi nga grey kod në binar, tani po prave njëta gjë, do të ulim, mësët bënd, do të arregistrojmë si që është, pra, do të arruem si që është, dëkore, këtu do të ulim, dhe do të, do të bëjmë veprime a, a, diagonal, dëkore, që do të thotë, njëshit do të bëhet xor një, që do të thotë një, njësh xor një do të japi 0, kur kemi 2 bitet njëta 0, 0 ose 1 1 do t'i japim gjithmonë 0, 0 1 do t'i japim 1, ëh 1 dhe 1 0 do t'i japim 1. Ëh do dali kodi binar. Pra këtu ishim në kodin grej dhe na do na doli kodi binar. Pra që do të thot B3-ja është është sa G3-shi, b që ka dalë këtu është G3. Është B3. Ëh po B3 plus G2, ëh B3 G2 është B2-shi. B1-shi B2 është B2 G1, ëh B2 b është ëh Pra iksori që i themi po plusa dakord? Dhe B0-ja është B1 xor G0, dakord? Ja ku kemi këtu dhe rezultat do të na dalë pra nga gri kod që është 1110 në 1011 në numër binar. Pikërisht këto konvertime ju do t'i bëni në shtëpi, kemi dy konvertime këtu, 1100 dhe 1000 për të konvertuar nga grej në bazë 2, në numër binar të të pastër. Mirë, kalojmë tani tek kodet Uh, reflektive ose self complementing uh, që janë kode pra kanë pikërisht këto veçori. Uh, janë disa kode, ëh, uh, po ta shikojmë këtu kemi 2421, uh, 3321, 842-2-1 dhe XS3 ëh uh, kodin. Pra këtu nuk e kemi futur kodin grej, ëh, uh, pavarësisht se ne i thamë që ai është reflektiv, por nuk është self complementing. Këtu kemi dy E, e, dy pika kryesore. Pika e parë kryesore është që nëse shuma e peshave të e, kodit, ëh, shuma e peshave të kodit do të jetë e barabartë me 9, atëherë ky kod do të jetë self complementing code. Që do të thonë nëse këtu hapi parë, për shembull kodi 8421 që ishte kod i bcd do të jetë 8 plus 4 plus 2 plus 1, ëh, do të japi 15. Ky nuk mund të jetë një kod self complementing, a, sepse pesha shuma e peshave të biteve në të kodit, është 15 është e ndryshme nga 9. 7421, 7421 një tjetër kod BCD, 7 plus 4 plus 2 plus 1, shumë e tyre do tjetë 14, e ndryshme nga 9, nuk është një kod self-complementing. 3321, kodit 3321 një kod tjetër BCD, 3 plus 3 plus 2 plus 1, është e barabart me 9, atër e kjo është një self-complementing kod. Dhe 8-4 minus 2 minus 1, po bëjmë 8 plus 4, 12 minus 2, 10 minus 1, 9, është dhe kënë një self-complementing ose reflektiv kod. Dhe uh, kërë, api parë, pra, kër, kushti parë është pikërish që shumë e peshave dhe tyre, duhet jetë e bar, barën barët me nënë. Uh, api, uh, kushti dytë është që duhet duhet që të uh, uh, plotësoj kushtet e më poshtme. Cilat janë kushtet e më poshtme? Që nënta, uh, nënta, pra këtu, uh, paracitja binare në e, e kodit paraqitja e 9 pra binare duhet të jetë komplementi i zeros, dakor? Që do të thotë, ë, bitat i invertojmë, do të japi zero, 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 e teta do të jetë 1-shit, ë, por shume 110 do të jetë 001, pastaj invertojmë bitat. E dyshit do të jetë me 7-ën, ë, dakor? 6-a me 3-ën dhe 5-a me 4-ën. Nëse ky, kë, nëse këto kushte, ky kë kusht plotsohet, atëherë themi që ky kod është self complementing kod. Dakor, atëherë çfarë kush janë kodet pra që ne na i plotësojnë këto kushte? Jan kodi i parë është 2421 që është një kod i bcd po ta shikojmë 2 plus 4 6 39, pra shuma e tyre është 9, ë, eh? dakor, e peshave të biteve të tyre të kodit është 9. Atëherë dhe ai sigurisht plotëson dhe faktin që për shembull ë Biti i parë është 4-0, biti i nënta ka 4 1 pra e kanë invertuar bitet, ëh. 4 me 5 është 0 1 0 0 dhe invertimi bitesh është 1 0 1 1 del 5-a. Pra plotson kushtin e dytë dhe kushtin e parë. Pra kodi e, i bashkisë BCD 2421 është self complementing kod. Kemi rast kemi access treshin, pra kodi me të pritë 3-a ka vetin e self complementing. Pse? Sepse Biti i parë, pra 0011, është me nëntën 1100. Biti, ëh, uh, uh, don kod paraqitja binare e 1-shit, që është 0100, uh, është e njëjtë me paraqitjen e uh, kodit binar 81011. Pra invertim. 0101 dyshi, ëh, 7 është 1010, pra janë invertuar bitet. Pra e themi që edhe access 3-shi është një self complementing code. Gjithashtu kemi nga këto që sa po thamë ne pak më përpara, kemi 3321 njishin, që janë në kode tek bashësia BCT dhe 84 minus 2 minus njëshin. Po të shikojmë dhe këto janë self complementing, pra bit 0-ja është 40, 9-a është 4, është 4 -1, njisha, po të marrim 4-ën, është 010, 5-a është 1011, pra kemi edhe këtu 1 self complementing dhe këtu po prapë për, pra, për shkakun tek 3321-shi kemi 4 është 0101 dhe 5 është 1010. Pra kemi një invertim dhe këtu. Ha po të shikojmë dhe njëshin këtu është 001 me këtu me tetën 110. Pra besoj se jemi të qartë. Pra këto kode që ne un kanë nxjerr, ha, katër kode, quhen self complementing ose reflective code. Dakor? Kalojmë tek slajdi tjetër. Tek ha, kodet sekuenciale. Qëfar do të quajmë kodët sekvenciale? Kodët sekvenciale, ja, unë kam nëzirë uh, dy kode, që janë kodi 8421, pra pjese BCD-ës, uh, dhe uh, XS3, që është kodi me të pris 3. Dhe që do më thëmë kodët sekvenciale? E shikojmë. Kodët sekvenciale do të thotë që paraqitja binare, paraqitja binare, kur kalon pra paracitja binare tani kodi binare, kodi binare, i cili është këtu shumë, nëse do të kaloj hm eh kodi binare domethën do nëse ne kodin binare e shikojmë si një binar të pastër dhe do të bëjmë veprimet ë ok pra do të themi që për shembull për shembull do të themi që 0011 sa sa do t'i japin si binar i pastër do t'i japin 1 2 do t'i japin 3 ë si binar i pastër. Pra, dakor? Dhe po të kalojmë tek këtë tjetri, 0101, 0100 do t'i 4. Po të kalojmë në të tjetrin, 0101 do t'i japi do pes, dakor, të 5. Dakor? Dhe me radhë, pra do të ndryshojmë me 1, ëh, pra në 10 tor, paraqitja binare e tij do të ndryshojmë me 1. Do thonë, ju po pse nuk kodet e tjera nuk janë kështu? Nuk janë kështu, ja për shkakun ne kemi marr kodin BCD dhe do të shikojmë që nga 4, për shkakun 0100, po ta marrim këtë kod 0100, se ky është kodi binar, kodi 2421, ëh, po ta marrim këtë si paraqitje si binar të pastër. Sa do të kjo si vlerë 0100 do të 4, ëh? Dakor? Okej, okay, po pesa, pesa është njësh, zero, njësh, njësh, po të marim të si binat pasës, sa do t'japi, nuk do t'japi 5 të, që është do t'japi 1, 2, 4, 8, pra do t'japi 11, pra nga 4 atë 11-a, pra 11, nuk lëvizim me 1, lëvizim me, me, me 7-a, nga 4 atë 11-a, pra përndaj edhe këto kode, nuk quen kode sekuenciale, dakord? Pra kode 2, 4, 2, 1, nuk është sekuenciale, ama kode uh, 8421 është sekuencial, sepse ai lëviz po të quajmë ti shikojmë këto pra është si binari pasrë, sepse peshat janë pak a shumë si të numrat binar atëre do të thotë që ky kod është kod sekvencial, Dakor, edhe kodi me eksës 3 kod. Pra këtu kalojmë me nga 1, ëh, kalojmë me nga 1. Për shkakun këtu kalojmë, nëse do ta marrim si binar pasë këtë 1 2 4 nga 7-a tek 8-a, nga 8-a tek 9 nga 9-a tek 10 pra si binar pasë, ëh. Pra themi që këto dy kode janë kode sekvenciale, sepse lëvizin me 1 kode që ndihmojnë shumë edhe në a, manipulimin matematikor të dhënave. Pra, kemi disa kode që mund të identifikojnë gabimet a, dhe t'i korektojnë ato. Kemi kodet e a, identifikimit dhe korektimit të a, një mesajji i cili vjen nga senderi, nga dërguesit, deri tek marsia. Pra këtu kemi, jemi futur pak të tashmë dhe tek rjetat kompiterike, pra kodi humming do trajtohet sigurisht edhe në rjetat kompjuterike ku një mesazh do të nga një pikë A në një pikë B. Çfarë kuptojmë me një me një gabim? Kuptojmë kur ë outputi nuk është i njëjtë me inputin. Pra, ë mesazhi që është nisur nga A-ja, nuk është ai mesazh që vjen tek B-ja, pra është i sulmuar gjatë rrugës. Në këtë kemi pra këtu themi që ka një gabim, ë tek tek të, të dhënat ka një gabim. Kjo mund të ndodhi për shkak të zhurmave të ndryshme, ë kur tek sinjalet digjitale dhe që çfarë do thotë do thotë që këto bite, ë që lëvizin nga një pikë A në një sistem, në një sistem tjetër, pra mund të kenë ndryshuar, që do të thotë 0 mund të jetë bërë 1 dhe 1-i mund të jetë bërë 0. Pikërisht për të kaluar këto probleme, ëh, ne kemi ëh kodet e identifikimit, ëh, për të parë ëh për të parë nëse ëh kodi që është nisur nga pika A në pikën B është i sulmuar, pra është i ndryshuar apo ëh pikërisht për këtë ne kemi ne nëpërmjet metodës së kontrollit ose të paritetit Ne në përmjet shtimit tek mesajji që në pikën A, pra që tek senderit të dërguvësi, duke i shtuar një bit, ha? ne shikojmë nëse tek pika B, kur vjen të pika B, pra shikojmë në përmjet paritetit të kontrole, do të shikojmë pak, do të shikojmë tek slajdi tjetër se që farë bërnë. Gjithashtu, ne jo vetëm që mund të identifikojmë, ha? nëse këj mesajj ishte i korruptuar ose i i sulmuar ose jo, ë, por dhe mund ta gjejm pozicionin ku ky sistem, ë, biti pra ku ky sistem është i ë i sulmuar, ë, pra ku ajo ai nishi është ndryshuar në 0, dakor ose kundërta, ajo 0 është ndryshuar në 1, ë, ai bit pra është ndryshuar. Pikërisht ne këto ë pikërisht këtu kemi dy metoda, ë, metodën e parë, metoda e parë është metoda e e kontrollit paritetit, pra çfarë është kontrolli, çfarë është metoda e kontrollit ë? Është është pikërisht kemi paritetin e kemi tek ose ose çift ë. Pra ne duke shtuar një bit tek mesazhi, ë, tek mesazhi që do të niset nga pika A, që do të thotë që tek ë uh, senderi, tek dërguesi Ne, nëse kemi, që do të të kemi tek ose qish, pra në që qëse kemi paritet uh, tek, atëre, uh, ne, do të themi që nëse tek mesazhi jon i biteve pra do të kemi vetëm një nishë për shembull jemi këtu. Daktort do të kemi vetëm një nish, pra mesazhi origjinal cili është është 0 1 00. Pra kjo është një dhënë që ne po kalojmë nga pika A nga sendri, tek dërguesi në pikën në, tek Marsi në pikën B. Pra kemi 0 1 0, 0 dhe shikojmë që kemi një nish. Atëherë ne do të themi nëse ne do ta kemi këtë si paritet tek atëherë ne do të vendosim do të shtojmë një zero, këti mesajji, për të kuptuar që këtu ka vetëm një njësh. Pariteti këtu është tek. Dhe në momentin që dërguese e merë mesajjin dhe do të shikoj që këtu do të ketë një numër njëshash qift, të thotë që mesajji është i korruptuar ose i sulmuar. Pra edhe tek rasti këtu, ja kuj kemi, krasti tjetër, pra në qësë do të kemi dy njësha, 0-0, atërë në tek pariteti do të shtojmë një njësha dhe do të abim tek. Dhe do të themi, do të jemi në djeni që kjo mesajjë ka një numër tek uh, bitesh 1, uh, një, Dhe uh, nëse këto bite pra do dalin çift tek pika B, tek Marsi, atëherë do të kuptohet që ky mesazh është i sulmuar, ëh. Nëse do të kemi paritet çift, uh, shift, Nëse do të kemi uh, paritet çift, do të shikojmë që atëherë nëse ne tek mesazhi origjinal që duam të dërgojmë, do të kemi në këtë rast do të kemi një bit, që do të jetë njësh, atëherë ne do të bëjmë do të shtojmë një ë dhe do ta bëjmë çift. Pra, dhe kur të shkojë të pika B, nëse këto do, tjenë dy, dy njisha, a, i do të jenë dy bi, dy njësha, ai do ta shikojë që është dy njësha, do të, të tregon pra që mesazhi nuk është i sulmuar. E njëjta gjë edhe këtu, nëse do të kemi dy njësha tek mesazhi, ose një numër çift njëshash, atëherë ne do të vendosim 0, sepse pariteti është çift dhe do ta dërgojmë tek pika B. Edhe këtu nuk besoj se ka ndonjë gjë, a? Nëse pikën B tek Marsi do të shikojmë që kemi një, një numër çift nishash, atëherë themi që mesazhi nuk është i synuar, ëh. Pikërisht këtu kemi tabelën e paritetit, pra e kontrollit. Shikojmë që kemi marr kodin, si shumë kemi marr kodin 2421, ëh, nëse ne kemi a, tek pariteti tek, pra nëse ne do të nisim të mesazh e ëh, atëherë ne do të shtojmë një nishë për ta bërë tek. Pra, për të kuptuar që kemi ëh numri nishave do të jetë tek a. Nëse do të kemi paritet çift, do të lëmë një 0 në fund, do të shtojmë një 0. Emër radh te katra për shkakun. Nëse kemi 0 1 0 0, te pariteti tek ne do të shtojmë një 0 sepse një nish është, pra është numër tek. Dakor? Dhe tek pariteti çift do të shtojmë nëse do të kemi paritet çift, do të shtojmë një nishë për të bërë dy nisha. Pra, që tek senderi ja, do ta bëjmë këtë gjë që gjatë rrugës ne ta dimë pra që këtu kemi një paritet çift ose tek ë varësi të. Dhe këtu po prap tek për shkak të numrit 7, po marrim 1101, këtu kemi 3 nisha. Atëherë këtu është numër tek, 3 është numër tek, atë do të shtojmë 10, qoftë do të kemi paritetin tek ë. Qoftë do të kemi paritetin çift, këto 3 këto 3 nisha për të bërë 4 do të shtojmë 1, 1. nish. <laughs> uh, dhe ë do ta nisim mesazhin tek ë tek Marsi, dakor? Te pika B, ë. Kemi kodin AMING i cili jo vetëm e identifikon gabimin, por dhe e korrekton atë duke përdor pikërisht bitet e paritetit, ëh. Pra, uh, AMING tha që uh, mendoi që nuk mjafton vetëm ëh për ta identifikuar gabimin, por duhet dhe me korrigjuar atë, dakor? Dhe uh, nxori pikërisht këtë teknik, ëh, të cilën kjo teknikë e cila korrigjon vetëm një bit të vetëm në mesazh. Pra, nuk mund të korrigjoj dy bite. Pra, nëse mesazhi është i sulmuar në dy bite, pra që do të thotë dy bite janë ndryshuara, pra nga 0 në 1 ose nga 1 në 0, atëherë ky vetëm korrigjon vetëm një bit, ë, vetëm një single bit, dakor? Pra sepse nëse ne shikojmë që ë diku ë kodi Aming mund korrigjoj dy gabime, dy bite është gabim. Atëherë në kodin Aming ne dërgojmë një të dhënë, një mesazh, që niset nga senderi tek uh, receiveri ose nga dërguesi tek marsi. E cilin uh, pikërisht ai mesazh që është mesazhi origjinal është uh, mund të jetë në çdo lloj uh, uh, gjatësie bitesh. Çfarë do të thotë? Do të thotë që mund nuk ka rëndësi se sa bite ka uh, uh mesazhi që ne po dërgojmë nga uh, marsi tek uh, nga send, nga dëgusi tek mars. Dhe do të kemi që uh, pikërisht do të kemi uh, tek numri total i biteve të mesazhit, Pra do të kemi dy pjesë, a, a kodi Hamming futet a, në dy pjesë, në pjesën e parë të senderit, pra ë mesazhin origjinal. Mundohet ta ti shtojë disa bite, ë ti shtojë disa bite për ta bërë për ta bërë të sigurt, të cilën këto bite ë do ta ndihmojnë tek a, Uh, tek Risti, tek Risipri, pra tek uh, dërguesi Haming do të shtojë disa bile, do të bëj punën e tij, pra pjesa e parë e tij, edhe ushtrimet pikërisht do të zgjidhen në këtë formë, do të kemi dy pjesë të zgjidhje, pra zgjidhja tek senderi dhe zgjidhja tek receiveri. Pra tek dërguesi Haming shton disa bile, ë, që quhen bile të paritetit, pra në varsi të mesazhit, në varsi të gjatësisë të dhënës origjinale të bideve originale që dërguesi do të dërgoj nga pika A në pikën B dhe tek dhe tek Marsi sigurisht Amin do të bëj disa veprime për të parë nëse ky mesazh ishte i, i sulmuar dhe nëse ishte i sulmuar pikërisht në cilin bit është sulmuar në një single bit, dakor? ë pra që do të thotë nëse tek senderi tani, tek dërguesi, numri i biteve do të jetë uh, bitet që ka vetë uh, dërguesi plus bitet e paritetit, pra D plus P. Pra që do, do të shtohen nga uh, teknika Hamming. Dhe do dali uh, total uh, numri i total i biteve do të jetë N. Për të gjetur uh, numrin e biteve të paritetit dhe për të uh, për të gjetur pra se ku do të vendosen dhe cilët janë ato, ne na ndihmon formula 2 në fuqi P, ëh, po ja është pikërisht bitet e paritetit, më e madhe baras me D plus P plus 1, D ja është mesajji original i senderit, pa teknikën humming, plus P bitet e paritetit që do të shtohen tek bitet tek kë mesajji pra që do të do të jetë, pra d plus p do të japi 9, do të plotësohet ajo plus 1. Pra bitet e paritetit ku do të vendosen tek ky mesazh, ë, tek jemi gjithmonë tek pjesa e dërguesit tani, tek senderi. Ku do të dërgohen? Do dërgohen tek do të vendosen tek mesazhi pikërisht tek pozicionet ku janë fuqi e dyshit. Dakor? Pra nërse ne do të kemi përshomu, dhe, nëse ne do të kemi për shembull, nëse ne do të kemi për shembull një ë mesazh ku numri total i biteve, pra D plus P do të jetë 9, dakor? Atëherë bitet e paritetit do të vendosen pikërisht te 2 në fuqi 0, 2 në 1, 2 në 2, 2 në 3, ha? Pra, po 1 do të jetë te 2 në 0, po 2 te 2 1 për 4, 2 2, do të 3 po do 4 sepse 2 2 do të japi 4, dakor? Dhe 2 vuçi 3 do të japi 8, dhe tek pozicioni 8 do të jetë për 8, dakor? Pra 4 bite paritetit do na të na duhen ne për të dërguar 4 bite për kontrolli do të na duhen për dërguar një mesazh me 9 me një mesazh me me sa bitë me me 5 bite, ha. Qose do të dërgojmë një mesazh origjinal me 5 bite, ne do të do, do të shtojmë te këto 4 bite të kontrollit, pikërisht për të sepse këto na duhen për të parë tek pjesë tek receiveri, tek marsi, për të parë nëse ky mesazh është i gabuar, është i, i korruptuar i sulmuar dhe nëse është i sulmuar, për të parë se ku ky është sulmuar. Dakor? Sigurisht kodi Amic mund paraqitet edhe në këtë formë, për shembull do me klapa në D ku n-ja është numri total i biteve, i dhomonimit të sendrit, ëh, ja? akoma se kemi nis dhe ë D-ja është ë numri origjinal pra i i të dhëna. Pra që do të them, nëse numri, nëse numri do të jetë 74 për shemb, ë, tam. Pra në çështë do të jetë n 7 dhe kjo D-ja 4, do të thotë që do të kemi pra mesazh origjinalësh me 4 bit dhe 3 bite janë të janë të bitët e paritetit, kontrolit. Ha? Sa janë këto bitët e paritetit, dhe të shikojmë një, një ushtrimë, për të qenë më të qartë, ushtrimin da e të këpjesa e dërgusit, që është senderi, dhe të këpjesa e marsit. Sepse haming, ndërrym të këtë të dy, ha? pra mundohet komunikoj me të dy, sepse ndryshën e nuk e kap do të gabimin. Bëzhden, shikojmë ushtrimin e parë, për të parë kemi uh, të, uh, datën, kemi pikërisht këtë mesazhë 101 1001 ku kemi përdor paritetin çift. Uh, pra, uh, të kodit AMING, duhet ta gjenerojmë atë pas sa se cili është ky kod, duhet ta nisim, ëh, uh, e para ta ta krijojmë pra tek senderi. Uh, kemi vetëm mesazhin origjinal që senderi do të dërgoj, pra dërguesi do të niset te pika nga pika A në pikën B. Tani futet Hamming, kodi Hamming për të vendos bitet e paritetit dhe sa janë këto bite e tjera e tjera, për të vazhdu. E para është për të për të kuptu se sa bite paritetit neve na duen të kjoj mesaj, neve zbatojnë formullën 2 vëqi p, me e madhe paras me d plus p plus 1 edhe njësemi duke parë që dëja sa është dëja, dëja është të barabart me 4 sepse kemi 4 bite nga mesaj e original, dhe kort? Pëja sa është, pra pëndu e gjemë në tani, pra 4 plus p plus 1, p plus 5, Atëre themi që për p baraz 1, japim pos vlerë 1. Do të shikojmë që 2 fuqi 1, 2 fuqi 1 është më e madhe barabartë se 6. Kjo është e gabuar. Atëre nuk nuk kemi vetëm 1, pra duhet të kemi më shumë bide pariteti. Japim p baraz me 2. 2 fuqi 2 është 4, më e madhe baraz me 7. Kjo është e gabuar. Duhet të kemi më shumë bide paritetit të kontrollit. Atëre kemi p ja baraz 3, 2 fuqi është më e madhe baraz me 8. Kjo është saktë. Pra, do të kemi gjithsej 3 bite pariteti të kontroli. Pra, në këtë mesaj me 4 bit, që ne duham të njësim nga pika A në pikën B, duhet kemi 3 bite kontroli. Dhe akord? Të këtë dërgusi. Dhe e shikojmë që nëmi total i biteve që do të njësit nga dërgusi, do të jetë 4 bitet që ai ja ka, plus 3 bitet e pariteti, që do të të 7 bite. Dhe Pra, një mesaj, me, një mesaj me 7 bit do të njësit nga pika A në pikën B ku po është e barabartë me 3 dhe dhe është e barabartë me 4, këtë gjithë sa po thamë, dhe mund themi që këtë kod mund të aparacjesim edhe në klapa 7, 5 e 4, atë gjithë thamë të kësajdi më përpara, ku 7 është nëmi total, nërko 4 janë bitet originalit mesajit. Tani, për gjithë se sa, për gjithë se ku do pozicionohen këto, ne thamë që ato janë si fuqi e dyshit, pra, bitet e paritetit, pozicionohen si fuqi e dyshit, që do më thëmë për pra, n ë, dhe në dy fuqi 0 do të vendoset P1, ë. Ja? P2 është 2 në fuqi 1, do dali 2, ë, prandaj merr P2, ë. Kurse P4 që në në vetvete është a. biti i tretë i kontrollit, por P4 e merr 4 në sepse del 4, ë, 2 në 2 do të japi 4. Pra do të dali P4, P4 do të vendoset pikërisht këtu. Por, ndërkohë që bitet e mesazhit si do të jenë. Ja ku i kemi. 1001 do të vendoset 1-shi, ëh, tek a pikërisht të vëndet boshë, njështë të shtata, 0 6, gjashta, 0 të pesa dhe njështë të treshja. Nërko të kë katra të të vendosit për katra, që është biti i tret i kontrolit, biti i dytë të vendosit të kë për të kë pozicionim 2, dhe biti i pari, dhe biti i tjetër i tret i kontrolit, do vendosit, i pari i kontrolit do të vendosit të kë një pozicion i parë, tani një për gjithë se kush qa vlerë e ka në to, për një, për dy, për katër, ne kemi disa do të bëjmë disa veprime. Për të gjetur P1, P2 dhe P4, neve na ndihmon tabela. Ne dimë që numri jonë që duhet uh, numri uh, e, dhëna jonë e dhëna jonë binare që duhet niset nga pika A në pikën B do të jetë me 7 bite bashkë, në total do të jenë 7 bite. Prandaj ne vendosim këtu numrin uh, ë krijojmë tabelën pra nga 1 tek 7 dhe paraqitjen e tyre binare, duke qenë se P1, P2 dhe P4 janë fuqie të dyshit, do të thotë që ne mund ta paraqesim 0.1 si 001, 0.10 dyshin e më radhë dhe do të shikojmë për të gjetur p1, do të shikojmë ë uh, ku kemi njësh, pra tek ku kemi p1 dhe shikojmë ku kemi njësh, kemi tek pozicioni i parë, ë pozicioni i parë kemi njësh, tek pozicioni i tretë kemi njësh, ë dakor këtu. Këtu do të kemi tek pozicioni, pra te pozicioni i tretë, pra kemi njësh, tek pozicioni i pestë, ë e vendosim këtu pestë, dakor? dhe tek pozicioni 7 kemi një shtë. Dekord, dhe do të temi që për një, një tek pozicioni i parë këtu, kush është? Tek pozicioni i parë tek e, e dhëna jonë, do tjetë për një shtë, atër vendosim për një. Tek pozicioni i tretë, qëfar vlerë kemi këtu? Kemi një shtë, vendosim një shtë tua. Tek pozicioni i pestë, qëfar kemi? Kemi 0, atër do të vendosim 0 këtu. Tek pozicioni i shtatë, qëfar kemi? Kemi një do të vendosim një këtu. tua. Dhe duke qënë se Neve me kjo shtrim na a, thot që e kemi në paritet qift. E pra do thot që nëse e dhëna jonë, pra pjesa e parë për njëshi, njësh 0, 1, duke që nëse pariteti është qift, atere neve për njëshi do të amë ndosim 0, sepse dy njësha janë, dy njësha janë, pra do thot për njëshi doli 0. Dhe po të njëtë gjë bëjmë për për dyshin, për dyshin, pra për dyshin, sa do tjetë, do të qikëm ku bëhet njësh, bëhet njësh të këdyshi, pra të këdyshi, do të bëhet 1 tek 3-shi, tek 3 do të bëhet 1 tek 6-ta, tek 6 do të bëhet 1 edhe tek 7-ta këtu, ha, tek 7-ta, dakor? Do të themi që ë p tek 2-shi, kush është tek 2-shi këtu? është për 2-shi, vendosim për 2-shin. Tek 3-shi kush është këtu? është 1 Do të vendosim 1 Tek 6-ta uh, kush është? është 0, do të vendosim 0-on dhe tek 7-ta uh, është 1 do të vendosim prap 1 Pra do të themi që p2101 duke të qenë se kemi paritet çift, atëherë ne do të vendosim prap 0 këtu. Për dyshin do të jetë 0 sepse dy nisha janë ëh për ta çuar mesazhin pra çift. Dakor? Atëherë për dyshin do të jetë 0. E njëjta gjë dhe me për 4, për 4 që është 2 në fuqi të dytë, ëh 4, do të shikojmë ku bëhet të nish, bëhet te 4, te 5, te 6, te 7, ha? te katra, te pesa, te gjashta, te shtata, dakor? Pra, për 4, te 4 është për katra, hm? Tek pesa, është 0, tek 6-ta është 0, tek 7-ta është 1. Për ta bërë paritet çift, neve mesazhi këtu 001 është me 1 me 1 një njësh, atëherë ne do të vendosim edhe një tjetër, për ta bërë shift që do të thotë për 4 a do dalin 1. Pra u krijuam mesazhi. Ta jemi akoma tek sender, ja, jemi akoma te dërguesi. Hamin ka shkuar atje dhe po po bën, pra po vendos bilet e kontrollit që ta nisi këtë mesazh sa më sigurt ose më saktë gjatë rrugës ai nuk e siguron, po e siguron që do të gjej gabimin kur të shkoj. Pra atje, duke bërë këto veprime, ai e siguron senderin që kur ta nis mesazhin, do shkoj prap këtu ta presi tek te Marsi dhe do të shkojë nëse mesazhi është i gabuar apo e, dhe ku është i gabuar, nëse është i gabuar, ku është i gabuar, sepse mesazhi mund të jetë dhe i saktë. Nuk mund të ketë pa, mund të mos ketë ndëryrje ose sul, Dakor? Pra u krijua e dhëna, e dhëna e cila është 1 0 0 1 1 0 0. Pra u krijua e dhëna. Tani ky mesazh do të niset ë uh, do të niset direkt tek pjesa e ë uh, Marsit. Dakor? E nisim dhe kalojmë tani tek slajdi tjetër, që është po prapë i njëjti ushtrim për të kuptuar tani se çfarë bëhet tek pjesa e Marsit. Pra u krijua e dhëna, ë uh, total me 7 bit ku 4 bit e janë origjinalet e mesazhit dhe 3 bit e janë të humming, h, i cili i ka vendosur në këto pozicione dhe ka gjetë vlerat e tyre. Kalojmë tek slajdi tjetër. Shikojmë që kemi na ka ardh mesazh, ëh, na ka ardhur mesazhi nga nga ëh, pra mesazhi që është nisur nga tregu si është i tillë, ëh, pra mesazhi original që e morëm nga slajdi i më, më parë dhe gjatë rrugës, gjatë rrugës ka ardhur mesazh pikërisht është ndryshuar tek pozicioni 5, është ndryshuar nga 0 është bërë 1, ëh. Pra tek Marsi tani ka ardhur një mesazh tjetër, ëh, i cili është ky. Ne supozojmë që ne nuk e dim për momentin se çfarë është bërë tek tek dërguesi dhe do të marrim të mesazh dhe do të shikojmë. Do të bëjmë kontrolle tani pikërisht humming do të bëj pikërisht kontrollet ë dhe do të shikoj do të vendosi po njëshi sa ishte 1357 do të shikoj 1357 do të vendosi 0 se po njëshi tashmë ka vlerën 0 pra po njëshi këtu te ka domethënë po ku ishte po njëshi ë se këtu ishte po njëshi atëherë te pozicioni i parë çfarë është është 0 të pozicioni parë është 0, të pozicioni tretë është 1, të pozicioni i pestë është 1, eh? dhe kort, e kemë bërë me gjurë tjetër pikërisht bitin ku është kabuar, eh? ku është nëshuar, dhe të pozicioni i shtatë është po prapë 1. Atëherë për p 1 çfarë do jetë këtu? p 1 duke parë se si pariteti është çift, pra ne kemi thënë që në fillim që pariteti është çift, pra atëherë do të shtojmë një nish për ta bërë çift, ëh, eh? dhe do dalë 1. Tek p 2 është 2 3 6 7, 2-shi te 2 është 0, këtu te 2-shi është 0. T3-shi është 1, tek 6-ta është 0, dhe tek 7-ta është për prap 1. Pariteti këtu janë dy njisha, pra është qift, nuk ka nevojë për të shtu njisha, një, për e lëm 0, për 2 në e lëmë 0, dhe për katra, për 4, 5, 6, 7, si pas posicionave tabelese, pra që do të të 4 këtu është 1, tek 5-ta është 1, mesajë që neve në ka ardhë, tek... 5-a është 0 dhe tek 4-a është 1. Tek në fakt tek 6-a është 0 dhe tek 7-a është 1. Pra këtu kemi 3 nisha, atëherë na duhet të mështutë një nishë për ta bërë çift, atëherë themi që p 4 do të jetë 1. Dhe ka ka dalë përgjigje. Tani për të gjetë sepse nëse këto p1, p2 dhe p4-a do të jenë 0, atëherë i bie që mesazhi nuk është nuk është sulmu gjat rrugës, ha. Mesazhi është i saktë. Që do të thotë nëse këto të treja pra janë do të jenë 0, p1, p2, p4 do dalin 0, mesazhi është i saktë, nuk është. Shikojmë që këtu nuk është pra mesazhi është sulmuar. Atëherë shikojmë se ku është sulmuar. Duke pasur pra sy shën ditën që p4, p2, p1, ha, shikojmë varas me 1, 0, 1, ha. Atëherë nga baza 2 ne këto e kthejmë në me bazë 10 do të shikojmë që mesazhi pra ne do të shikojmë, do të gjejmë pozicionin se ku ku ky mesazh është gabuar, ëh. Atëherë 101 do të dalë 5, ëh, sepse 1 këtu plus 2 4, 2 ishi 0, 1 4 5. Atëherë do të dalë 5. Pra tek pozicioni 5, ëh, ne duhet të ndryshojmë 1 ishin ta bëjmë 0. Ja ku jemi te pozicioni 5, pra 1 ishin e gjetëm pra se ku është mbi i i sulmuar ose i korruptuar. Ëh, këtu do të themi nga 1 ishi do ta bëjmë 0. Dhe do të pra ne jo vetëm që kemi e gjetëm tash, por dhe e korrigjuam. Shikojmë pak tani marrim këtë rast kur ë e dhëna nuk është sulmuar, atëherë do të shikojmë po të bëjmë po prapë një datë veprime, do të shikojmë që p1-shi, p 2 dhe p 4 do të na dalin 0. Pra këtu. Dakor këtu. Nëse do të bëjmë një veprim, do të shikojmë që do të na dalë 0. Pra ky është pra kemi dy faza edhe një Fazën e parë kemi tek dërgusi dhe fazën e dytë tek tek Marsi dhe kërëm kompletohet pra uh, ushtrimi dhe uh, mesajji jo vetëm që gjehet pra se ku është uh, sunmuar por dhe korrigjohet vazhdojmë me ushtrimin tjetër Ushtrimi tjetër është po prapi njëjtë, nuk ka si gjithë në ndryshme pra këtu tashmë kemi një uh, data tjetër një të dhën tjetër me më shumë bite a, që do të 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 kemi 7 bite a, pra mesajji original është me 7 bite do të përdorim përsëri paritetin shift a, kodi humming, dhe duhet të gjenerojmë pra e, mesajin, a, të kryojmë një mesaj, pra se cili është mesaj që do të dërgojt, sepse për momentin a, senderi ka thjesht a, 7 bite, a, por ne duhet të vendosim dhe bite të paritetit. Pra në përmjetë formules dë më fëqipë më e madhe dë plus për plus një, do të shikojmë se sa, e para njerë, se sa bite paritetit neve na duhem për këtë mesaj, një cili është me 7 bite, a, sa na duhem të ishtojmë, A të dhe bëjmë formulën, shikojmë, themi që uh, 2 uh, në fuqi P është më e madhe baras me D plus P plus 1, uh, 7 bitë, 7 a qarë është doja që është 7 bitë, plus për plus 1, shtat, për plus 8, dhe akord? themi që për për baraz me 1, 2 uh, më fuqin 1 është më e madhe baraz me 9, kjo nuk është e vërtet, pra nuk do të kemi një bit pariteti për më shumë. Për për baraz 2, 2 më fuqin 2, më e madhe baraz me 10 është e gabuar. Për për baraz 3, 2 në fuqit 3 me madhe baraz me 11, për prapë që e gabuar. 2 në fuqit 4, është e bëra me 16, me madhe baraz me 12, kjo është e vërtet, pra do të kemi 4 bit e pariteti për e, 7 bit data. Dakord? Për e, një, një, një të dhënë që është me 7 bitet. Dakord? Pra do të themi që 4 bit e pariteti do të kemi, në total do të kemi 7 plus 4, 11 bitet. Pra mund të paracitit dhe në këtë formë 11, 7, ku 11 janë bitet totale dhe 7 janë bitet originale, që do të thot 4, 11 minus 7, do të jenë 4 bitet e paritetit, ne thamë që ato vendosin si fuqi e dyshit, pra në pozicionet ku janë fuqi e dyshit, që do të thot 2 në 0, 1 do të jetë pariteti i parë, më pak për dyshit do të jetë 2, për 4 do të jetë në pozicionin e 4, pra 4, dhe për 8, të teta, teta dhe akord, pra 2 në 3, 8. Pra do të shikojmë që këto të dhëna i kemi kemi pra bitet e paritet dhe bitet e, e mesajt original që ne kemi bërë me dë, dhe akord? Shikojmë, vendosim tani në pikërisht në pozicionet e tyre, të pra që do të thotë bide edhe në original është njështë zero, dy njësha, zero, zero, një, njështë zero, njështë, njështë, zero, zero, një, vendosim pikërisht aty ku vëndet janë, a? dhe për njëshi, për dyshi, për katra dhe për teta. Dakor, për të gjetur për njëshin të një, në ndimon pikërish të abelë, në, në duen numrat nga një në një mëdhjet, nga një në pikërish në një mëdhjet, dhe për e parashitja të tyre binare, përsa ko pariteti është fuqiet dyshi, dhe të jemi okej. Okay, do më thënë njëshi është 001, hajme rrë dhe njëshin, 0, 0, 1, dhe një mëdhjet. Për të gjetur për njëshin, ne do të shikojmë se ku për njëshi është, është ku për njëshi bëhet njëshë tek uh, bidet e para. Pra do të të njëshi, tek këtë treshi, të këtë pesa, tek këtë shtata, tek këtë nënta dhe tek këtë njëm dhjeta. Dakord? Pra të këtë njëshi, treshi, pesa, shtata, nënta dhe njëm Në regu? Pra do të temi që për një, ha, po të shikojnë pozicionet e treshi të është njësh, 0, njësh, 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 ha, dhe të këtë njëm dhjeta që është njësh. Dakord? Nënta është po prap njësh, ja gujemi njësh, e tjera, e tjera. Pra, Duke qense ke kemi një paritet shift, atëherë shikojmë që këtu kemi uh, 4 nisha, atëherë për 1 do të jetë 0, pra p 1 këtu do të jetë 0. Tek P2-shin, shikojmë tek P2-shi kemi ku bëhet 1 kemi tek 2-shi, uh, tek 3-shi, tek 6-ta, tek tabela, tek 7-ta bëhet 1 shikojmë mausin, tek 10-ta bëhet 1 dhe tek 11-ta do të bëhet 1-sh, dakor? Pra do të kemi P2-shi do të jetë 2, 3, 6, 7, 10 dhe 11, ëh po tek po tek dyshi është po dyshi, ha, dhe pjesa tjetër është 1 0 1 0 1. Pra kemi tre nisha, është qi është tek, na duhet ta bëjmë çift, atëherë do të shtojmë 2 dyshin do të vendosim nisha dhe 2 dysh do të dalë nish. Po 4 do të jetë 0, ku bëhet nish bëhet e katra, te pesa, te gjashta, te shtata, dakor? Atëherë shikojmë, po katra, katra, pesa, gjashta dhe shtata, dakor? Ë katra tek pozicioni katër është 4, katra, tek pesa është 0, tek gjashta është 0 tek 7 është 1. Në rregull, kemi një njësh, pra kemi tek, do ta bëjmë çift sepse kemi paritetin çift, atëherë për 4 do të jetë njësh. Do të marrim vlerën 1. Për 8 është shikojmë tu ku bëhet njësh, bëhet te 8-ta, te 9-ta, te 10-ta, te 11-ta, pra 8, 9, 10, 11. Pra tek teta, te ktu, a, te teta është po teta, tek teta këtu, ha, tek teta këtu është po teta, te nënta është njëshi, te dhjeta është 0, te 11-ta është njëshi. Pra, po tet 1 0 Kemi dy njësha, pra çift, atëherë nuk e nuk e ngacmojm, e lëm çift, pra vendosim 1-0 themi për teta është e barabart me 0. U formua e dhëna, tek, tek pjesa e dërgusi, pra, hamingu është atje, e bëri këtë, e njësi, është gati për ta njësurë, pra e vendos bitet për kacin në pozicionet e tyre, dhe këtë të dhënë të e njës nga pika A në pikën B, njësët kjo e dhën, dhe e, sigurisht gjithë kjo gjopatë pra, të të bëhet tek senderi, ja? tek dërgusi. Dhe Kalojm tek pjesa e Marsit. Pjesa e Marsit tash ne po prap do të bëjmë njëjtën gjë, ëh. Pra, dërguesi e ka nisur, ka ardhur mesazhi, ëh, ky. Ne tani mesazhi që ka ardhur pak ardh i sulmuar, ëh, do të thotë ka ardhur tek është sulmuar tek ëh tek pozicioni i 10, ëh, pra nga 0 është bërë 1, ëh. Atëherë do të shikojmë se ne do ta gjejmë tani se ku ky ëh mesazh është sulmuar. Pra po njëshi është e barabartë me si thamë në 1, 3, 5, 7, 9, 11, ëh ku për një që është tashmë 0, 1, 0, 1, 1, 1. Pra kemi pariteti këtu është qift, atërë, kemi 4 një që do të vendosim 0, tek për një që, ja. Për dyshi është 2, 3, 6, 7, 10, 11, tek nga tabela, është do tek 2-shi këtu është 1, hm, tek 3-shi këtu është 1, dhe kord? do të dali, pra 2, uh, do të dali një që një që 0, 1, 1, 1, një, a, dhe akord, për do të jetë 1, po dyshi do të jetë 1 sepse uh, kemi 5 nisha për ta bërë paritetin çift, ne na duhet dhe një nishë. Dakor? P4 është 4 5 6 7. Pra kemi nishë uh, që është P4, ëh, P4 këtu është nishë. Dakor? Më shikoni mausin, ëh. Uh, është nishë dhe 5 6 7 është 5 6, 7, është 0 0 1, ëh. ja ku kemi 0 0 1. Për ta bërë ëh uh, çift, uh, ne do të lëm do të vendosim 0 sepse çifti janë, janë dy nisha, ëh. Dakor? Tek p 8 kemi 8, 9, 10, 11. Pra 0, ë, që është po është 0 tek pozicioni 8 dhe 9 është 1, 1, 1, ë, pra kemi 3 njësha dhe po teta do dalë 1 sepse neve na duhet ta bëjmë çift. Pra 3 njësha dhe duhet i bëjmë çift, duhet të shtojmë në 1 tjetër, ë. Pra duhet të njësh po teta. Shikojmë që kemi pozicion, dhe themi edhe një që nëse në po njëshi, po dyshi, po katra dhe po do të jenë 0, atëherë e dhëna që ka ardhur nga pika A nga dërguesi nuk është e sulmuar, po shikojmë që këtu ka, atë e për gjetur se ku është e sulmuar, atë ne shikojmë vendosim uh, në pozicionin se ku është e sulmuar, P8, P4, P2, P1, pra që do thot 1, 0, 1, 0, eh? kjo është 10 në, nga 200 në, me bas 10, do të dali 10, pra të kë pozicioni 10, eh? ne në është të sulmuar uh, mesajit, Pra këtu neve duhet ta, ndryshojmë nga 1-shit a bëjmë 0, e bëjmë nga 1-shit 0, Pra ky është mesazhi i saktë, ëh, themi edhe një që po 1 po 2 po 4 po 8, ëh, po i bëjmë tani këtu veprimet që kemi bërë këtu, ëh, i bëjmë për mesazhin original, atëherë do të na dalë që ëh pikërisht këto janë të barabarta me 0 dhe mesazhi është i saktë. Mirë, kalojmë tek ëh ushtrimi tjetër, ëh, këtu kemi tashmë jemi vetëm tek pjesa e receiverit, pra që do të thotë neve na ka ardhur mesazhi tashmë, ëh, ushtrimi është ndryshe. Pra neve na ka ardhur mesazhi, kemi e kemi marr mesazhin, e kemi marr me 7 bite, dakor? Dhe, dhe duam të përcaktojmë të gjejmë ororin. Pra mund të ketë ushtrim, mund të jetë dhe kështu, ëh, pra që të të kërkohet për të gjetur gabimin, ëh, nuk nuk të kërkohet pra puna tek senderi, tek dërguesi, por të kërkohet pra që do të thotë këtu tani ne kemi numrin total të biteve, që është që është 7, që do të thotë bitet e mesazhit kanë qenë 4. Ja shtuar dhe 3 bite e paritetit, ëh dhe ka ardhë kjo e dhënë. Pikërish ne dim të ta avendosim, tashma sepse dim që tek biti i parë dhe i dytë dhe i katërt, a, janë në bitët e paritetit, atër këtu nuk asigjë, a, ka asi gjë, në ka ardhë dhënë atë një nga shushtrim tjetër, kjo shushtrim 21, në ka ardhë dhënë ashtë kjo e tjilë, atër e për gjithë gabimet, për prapë edhe kjo është e letë, se për një që është në dim që është tek pozicionin 1-3-5-7, nga tabela, për dy që është 2-3-6-7, për 4-4-5-6-7, nga tabela, dhe kort, Atër po të bëjmë veprimet e këtu, do të shikojmë që a, kemi njësh, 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 pra 4 njësha, dhe pra edhe në që në në ka ardhë, del për njësh e shë e barabartë me 0. Pra nuk kemi nevojë, sepse paritetin duhet ta kemi qift, ja ku i kemi, jo? Pra nëse paritetin është qift. Pra shikon, a, kërkesa thot, për të gjithru gabimin gjithmonë nëse e nëse e egziston. Tek po dyshi, 2, 3, 6, 7, pra dyshi është 0, 3 është 1, 6-ta është 0 dhe 7-ta është 1. Po 2-shi këtu prapë është 0 sepse me pariteti është çift, ë. Po 4 është 4-5-6-7, pra 0-1 0-1. Po të shikojmë këtu për pra paritetin ne kemi çift, pra është 0. Çfarë thamë kur të treja këtu dalin 0, do të thotë që e dhëna nuk është sulmuar, ë. Ndodhet edhe kështu pra, që nuk ta sulmojnë, ë. Pra, ë uh, ka kaluar nga pika A në pikën B e pa dakor? Dhe do të themi ne që e dhëna është origjinale, pra. Pra ka ardhur, pra dhëna ka ardhur origjinale tek uh, tek uh, Marsi. Ka që ishe ushtrimi 21. Dakor? Pra kishim pun vetëm tek uh, Marsi. Kemi dhe kodet alfanumerike, që janë kodi ASCII a, dhe kodi e bëtë së Qëfar janë këtu të, të dëja, ne do të shikojmë pak më pasë. Kodet alfanumerike, ne thamë që përdorem për uh, ndryshën nga kodet numerike, pra, ku nuk mjafton vetëm uh, paracitja e numrave nga 0 në 9, por sigurisht as tjera ka dhe gjera tjera, pikrisht uh, gjithë shka që ndohet në tas tjerë, ha? para qitit në përmjet kodeve alfanumerike. numerike. A? Tani ASCII është, po ta a, shqiptojmë, është American Standard Code for Information Interchange. Dakor, është një a, ku është një 7 bit kod, ëh, ku përfshihet gjithçka që ka ti bëjmë shkurt, gjithçka që ka tas pra simbolet, gërmat të mëdha, gërmat e vogla, dakor? Kurse EBCDIC është Extended Binary Code Decimal Interchange Code, i cili përdoret zakonisht të kë që ose mund të themi të kompjutrat të të serverat e, është, një, është një kod që ose aski ishte 7 bit kjo është një kod 8 bit e. Dekord? Pra, gjithë që ka të stira, ne është e ne nevojshme, a, sepse nuk, nuk mi afton që informacionit për vetëm nga numrat në nga 0 në 9, duhet të karakteret, simbolet, të cilat janë të kë në tastiera jo në kompjuterit. Po të shikojmë kodin ASCII, ne të bëjmë një, në thamë që është në 7 bit kod, pra po të shikojmë nuk a, kemi më shumë se 7 bit, gjithë shka është e paracitur dhe i në 7 bit, kor, dhe a, Këtu kemi për shumë gërma A, në që qësën ne do të shtypim gërma A. Nga tas stjera, ajo ka, e ka vlerën, e ka vlerën t'i kute, ja ku e kemi, ja ku është gërma A, vlera është 65, pra në orë, e gërma sa, që do të vlerën e bësë madhe, është 66, e me radhë, ne këtu do, do të, të shikojmë, kodin ASCII ne do kemi uh, mundësit edhe gjatë uh, zvedhimit u shtrimeve në uh, programeve në gjuhën cë, ti drejtohemi pikërisht të të shikojmë se si se si i marrim informacionin, ë, nga e, kodi ASCII. Po shikojmë këtu kemi disa simbole, ë, gjitha simbolet për gjithçka që ka ato stjera, ë, këtu ne kemi të të paraqitura. Mirë, ë shikojmë se sot çfarë pam sot, sot sot pam klasifikimin e kodeve binare, ë, pam një kjo është piktura e plotë, i pam pak a shumë gjitha, pra çfarë janë kodet numerike, kodet alfanumerike. Pam uh, se si ndahen kodet peshuar, kodet të peshuar që si janë pozitiv, pra kodet e peshuar pozitiv dhe kodet e peshuar negativ, kodet e papeshuar dhe pam kodet që janë reflective codes dhe self complementing codes, ëh. Eh? Dakor? 2421 dhe eh, edhe kode tjera, a, që ne pam atje se që ishin kode cila ishte kushti, kushti ishte që tjetë shumë ashe para partë me nëndë, ose njëshi, pra partita binare e njëshi tjetë invertimi i biteve me nëndë, në, dyshi me tëtën, treshi me shtatën e me Gjithashtu pam dhe qëfar qojmë kode sekuenciale, në? ku para që tja tyre binare, a, si, e, si binare e pasër, ndryshon të me një, dhe, dhe Uh, pam kodet e identifikimit të gabimeve dhe kodet e uh, kodet pra që identifikojnë uh, gabimin dhe që e gjenë atë, dakord? Cili ishte kodi Hamming dhe kod, uh, kodet e kontrolit të paritetit, dakord? Pra Hamming uh, pasi pa paritetin, kontrolit të paritetit, uh, kodin e e të paritetit, cili vetëm e identifikon të gabimin, a i mendoj, tha, nuk duhet vetëm identifiku, për duhet edhe gjithë, dhe i përdori pikrish informacionin, kodet e kodin e paritetit, pra metodën e paritetit për ta implementu, për ta zbatu dhe për gjithë edhe për ta identifiku gabimi. Dekord? Kaq për sot, mirë pafshim.